Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari mbrëmjes këtu na dy CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. A2 CNN ka siguruar pamjet e momentit e ekzekutimit e Kuran Billës, atentatorët të cilët lëviznin në një automjet tip Mercedes-Benz si afrohen makinës së parkuar ku ndodhej Billa duke e qëndruar me automatik dhe më pas largohen në drejtim të Unazës Madhe. Policia po heton në pistën e Akmaris. Këshilli politik dakordësoi çështjen e financimit të partive në fushat, dyfishohen fondet publike, ndërsa ato private mund të jenë 3 herë më shumë. Edhe për këto zgjedhje do të lejohen reklamat në media. Presidenti Ilir Meta shprehet i gatshëm për përsëritjen e zgjedhjeve vendore në rast se klasa politike do ta kërkonte përmes një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ndërsa vendimin e Këshillit Lart Gjyqësor për çështjen e Voranit, kreu i shtetit e vlerësoi pozitiv, por të vonuar. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. Pas studentëve, Ministria e Arsimit vjet në shënjestër të pakënaqësive edhe nga maturantët. Të mbledhur në protestë para ministrisë, maturantët kërkuan rivlerësim të prodhimit të gjuhës dhe letërsisë. Teza sipas tyre kishte pyetje abstrakte me gabime. Konfirmohen 31 raste të reja me koronavirus në vendin tonë, me ndarjen nga jeta të një 71 vjeçari nga Durrësi, numri i viktimave shkoi në 36. Shtimi i rasteve edhe në spital ka alarmuar autoritetet. Qeveria nuk përjashtoi rikthimin në izolim. Kosova feston sot 21 vjetorin e hyrjes së trupave të KFOR-it dhe fundin e pushtimit serb. Omazhi u zhvillua në memorialin për ushtarët e rënd të NATO-s dhe një seancë solemne u mbajt në parlament. Ka përfunduar mbledhja e Komisionit Reformës Zgjedhore. Detaje nga zhvillimet atje do t'i mësojmë tani me Elona Gjylmin, kolegen tonë e cila ka ndjekur këtë mbledhje, këtë takim. Elona, të përshëndes, mirëmbrëma. Atëherë, çfarë qëndrimesh janë dhënë nga mazhoranca për çështjet që u diskutuan sot? Në fakt, Arlind, përfundoi mbledhja e Komisionit të Reformës Zgjedhore, një mbledhje e cila nuk ishte një produkt të caktuar që diskutohej në të, por thjesht dy bashkëkryetarët, zonja Hajdari dhe zoti Gjiknuri, i prezantuan anëtarëve të tjerë të Komisionit të Reformës gjetjet e deri tanishme që janë diskutuar në grupin negociator, pra mbledhjet në Pallatin e Kongreseve, gjithashtu dhe detaje për sa i përket marrëveshjes. Por një orë e gjysmë diskutime nëpërmjet platformës Webex online kanë qenë të mbushura me debate pasi anëtarët e opozitës në komision kanë qenë kundër marrëveshjes arritur në Këshillin Politik dhe sipas tyre nuk është një institucion legjitimi i cili duhet të prodhojë pikërisht të ndryshimet në kodin zgjedhor. Për këtë arsye, ata kërkuan që të ndryshojë dhe sistemi elektoral, pra nuk u tërhoqën nga pretendimet e tyre të parashtruara që prej fillimit të punës për reformën zgjedhore, pra ndryshimi i sistemit zgjedhor, listat e hapura dhe më pak kompetenca për kryetarët e partive. Por sipas zotit Gjiknuri nuk do të kemi ndryshim në marrëveshje, pra gjithçka do të votohet sipas asaj që është dakordsuar më herët në tryezën e grupit negociator dhe të firmosur në zyrën e ambasadës amerikane, rezidencës ambasadës amerikane. Unë ftoj të ndiqni një fragment nga fjala e zotit Gjiknuri pikërisht pasi mbylli Komisionin e Reformës Zgjedhore. Një pjesë e anëtarëve të opozitës vazhdojnë të këmbgulin me faktin që nuk e njohin Këshillin Politik dhe nuk do të votojnë paketën që kemi sjellë atje. Megjithatë, unë shpresoj që deri në fund do të kemi reflektim, do t'i bëjmë thirrje konsciencës tonë kombëtare, pasi reforma zgjedhore ka interes për sigurinë, për të ardhmen e këtij vendi, por mbi të gjitha për procesin e integrimit evropian dhe të gjithë partnerët euroatlantik janë në mbështetje të këtij procesi dhe do të vazhdojnë të jenë. Çështja e sistemit zgjedhor është një çështje që mbetet akoma e hapur dhe që kemi rënë dakord për ta trajtuar në një fazë të dytë. Ndërkohë, Elona, nga opozita parlamentare ka patur qëndrime, cilat janë ato? Siç e thash më herët, Arlind, kanë pasur pretendime anëtarët e Komisionit të Reformës nga opozita parlamentare, të cilët i kujtuan mazhorancës votat e tyre, duke bërë ato që kanë bërë gjatë gjithë këtyre ditëve
pikërisht pretendimin se nuk do t'japin votat nëse nuk ndryshohet sistemi apo nuk hapen listat e kandidatëve për deputet. Dhe ka qenë mbledhja e shoqëruar me debate të forta, pra 1 orë e gjysmë që zgjati ajo ka pasur diskutime dhe përplasje të forta, çka dhe zonja Hajdari dhe zoti Ura Lëvgjoni i than para kamerave pretendimet e tyre pikërisht mbi ecurinë e kësaj mbledhje. Unë ftoj të ndiqni edhe ato. Ne do të shkojmë deri në fund dhe siç e thash pak më përpara, betejë jon tani është në parlament sepse ne kemi votat, kemi qëndrueshmërinë, kemi dhe vullnetin për ta çuar këtë betejë deri në fund sepse nuk është thjesht një betejë e opozitës parlamentare, është një betejë e qytetarëve shqiptar që duan të votojnë ata njerëz që i përfaqësojnë denjësisht dhe që ka të drejtë të përfaqësojnë, dhe jo ata njerëz që i vënë në listë kryetari partive. Këshilli politik është një entitet ekstra institucional, ekstra kushtetues dhe si tillë është një këshill të cilin ne nuk mund ta marrim dot parasysh pranë Komisionit të Reformës Zgjedhore në Parlament. Shteti funksionon përmes institucioneve dhe përmes procedurave. Institucioni bazë është Parlamenti në një republikë parlamentare. Elona Gjylmi, unë falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Fondet publike për partit në fushat do të dyfishohen, ndërsa financimet private mund të jenë deri në 3 herë më shumë se ato që jep shteti reklamat në media gjatë fushatës zgjedhore, do të lejohen. Këto janë çështjet për cilat negociatorët e Këshillit Politik gjetën dakordsi në mbledhjen e fundit, ndërsa drafti pritet të shkojë të hënën Komisionit Parlamentar. Gjetjen e mirë kuptimit e patën më të lehtë kur diskutuan për financimin e partive në fushat dhe reklamat e forcave politike në media. Grupi negociator i reformës zgjedhore ra dakord që formula e parave që do të marrin për zgjedhje të nisë nga një dyfishim i mbështetjes financiare nga buxheti i shtetit vitin e ardhshëm. Buxheti i shtetit do të dyfishojë financimet për partit dhe tavani do të jetë në raportin 1:3, pra 3 herë më shumë se sa buxheti që do të marrin nga buxheti i shtetit, partit do të jetë tavani për financimet private. Edhe media do të përfitojnë nga paratë e partive pasi rekomandimi i Këshillit të Europës për të ndaluar reklamat në fushat zgjedhore u injorua me konsensus nga politika shqiptare. Të lejohen reklamat politike, pavarësisht se ka pasur një rekomandim të Këshillit të Europës, mendojmë që akoma nuk jemi në kushtet që të ndalojmë reklamat politike. Pritet ende të detajohet propozimi i Partisë Demokratike por nën komisionerin e KQZ-s, të hënën ekspertëve ju është lënë afanti për të bërë të gjitha ndryshimet e kërkuara në kod në respekt të marrëveshjes zgjedhore, por demokratët thanë se puna e Këshillit Politik do të vazhdojë. Derisa të shihen plotësisht të hartuara në licitacionin zgjedhor, në kodin zgjedhor, të garancit që është rënë dakord më 5 qershor për administrimin e zgjedhjeve. Pra, jo vetëm administrata, por dhe garancitë e tjera, identifikimi biometrik dhe instrumentat tjera që mbrojnë votën e zgjedhësve, sigurisht që deri në atë moment Këshilli do të punojë për të mbyllur dakordsinë e plot teknike. Bashkëkryetare e Komisionit të Reformës, Rudina Hajdari, kërkoi që marrëveshjes të shtohen edhe elementë të tjerë, si listat e hapura zgjedhore dhe numërimi elektronik në zgjedhje. Presidenti ka qenë kritik kundrejt projekt plan veprimi të qeverisë për integrimin. Ai e quan ngutje hartimin dhe prezantimin e këtij dokumenti i bërë publik nga ministri i jashtëm Detyr Gencakaj. Asnjë nga institucionet jashtë ekzekutivit nuk ishte njohur me të, argumenton Ilir Meta, i cili sugjeron që të përcaktohet se cili institucion do të marrë përsipër të udhëheq apo monitorojë se si po plotësohen 15 kushtet e vendosura nga Brukseli. 6 prej këtyre kushteve duhet të ishin plotësuar brenda qershorit, vren presidenti, dhe më pas deri në vjesht kur Këshilli Evropian të miratoi kuadrin negociator me Shqipërinë të mbyllen të gjitha. Ndërkohë, në plan veprimin e qeverisë sipas presidentit nuk përmenden fare procedimet penale ndaj të akuzuarve për shitblerje votash. A2 CNN siguron pamjet e ekzekutimit të Ekuram Billës mbrëm tek komuna e Parisit në Tiranë. Vrasja e tipit mafios ndodhi kur zona ishte tejet e populluar, ndërsa autorët janë larguar nga dalja më e shpejt në autostrad pa mundur të identifikohen. Pista kryesore mbetet ajo e akmarrjes për shkak se 40 vjeçari, i njohur edhe me emrin Herland Bilali, ka kryer një vrasje në Angli në vitin 2006. Këto dhe detaje të tjera i sjell kronika e kolegut tonë Julian Kasapi. Ndiqim.
Ky është momenti kur benci i atentatorëve i afrohet nga pas makinës së parkuar të billës te komuna Parisit. Pas ekzekutimit me automatik vrasësi tu larguan duke u kthyer mbrapsht nga rruga që erdhën në drejtim të Unazës së Madhe. Ekzekutimi i tipit mafioz në afërsi të një qendre tregtare ndodhi në një moment kur zona kishte shumë lëvizje qytetarësh. Sipas policisë, për të shmangur dhe identifikimin nga kamerat e sigurisë dhe largimit të shpejt nga zona, vrasësit u kthyen nga e njëjta rrugë nga e cila erdhën në daljen më të shpejt në autostradë. Hekuram Billa, sipas policisë, jetonte në fshatin Ndomje, ndërsa pas marrjes në pyetje të familjarëve të tij, ai kishte ardhur për të takuar disa miq. Tridhjetë minuta më pas, policia gjeti në fshatin 5D makinën e autorëve. Pasi ekzekutuan 40 vjeçarin Hekuram Billa, atentatorët lëvizën me një automjet tip Benz ngjyrë të zezë me portobagazh, ndërsa për të humbur gjurmët ata e dogjën atë në zonën e Pezës. Policia arriti të gjejë armën e krimit, por pa asnjë gjurmë, pasi ajo është djegur së bashku me automjetin. Motivet e ekzekutimit janë ende të paqarta për hetuesit, por dyshimi kryesor mbetet hakmarrja. Kjo për shkak se 40 vjeçari i njohur dhe me emrin Herland Bilali në Angli në vitin 2006 vrau me breshëri automatiku në një lokal për Elmarkun, ndërsa la të plagosur 3 të tjerë. Në ato kohë Billa ishte 28 vjeç, ndërsa viktima 22. Vendimi i gjykatës së Kurorës u njoh nga drejtësia shqiptare dhe përpasoi 40 vjeçari u ekstradua drejt Shqipërisë në vitin 2014 për të vuajtur dënimin me burgim të përjetshëm. Në Shqipëri Billa kërkoi një tjetër proces gjyqësor për njohjen e vendimit. Fillimisht ai u refuzua, por pas kërkesës së bërë në vitin 2017, gjykata shqiptare ja konvertoi burgimin e përjetshëm me 25 vite burg, duke u bazuar në legjislacionin shqiptar. Pasi mori këtë vendim një vit më pas, Billa bëri sërish një kërkesë në gjykatë për të u liruar me kusht, që arriti ta marrë në vitin 2018. Deri më tani policia nuk ka asnjë të dhënë për vrasësit, ndërsa automjeti dyshohet se është i vjedhur. A2 ka siguruar vendimin e gjykatës së Krujës që liroi nga qelia Hekuram Billën. Ai ka bindur gjykatën për ta liruar 5 vjet para kohe me prindrit e smur, sjelljen e mirë në burg, pendesën dhe premtimin për të punësuar si korrier në një studio juridike. Sjellja e mirë në burg, pendesa për krimin, prindrit e smur, por edhe kontrata për të punësuar si korrier në një studio juridike janë argumentet e gjykatës së Krujës për lirimin nga burgu të Hekuram Billës. A2 ka siguruar një kopje të vendimit të firmosur nga gjyqtarja Enkelejda Hoxha, përmes të cilit Billa ka fituar lirinë më shumë se 5 vite para përfundimit të dënimit. Sipas gjykatës, shkaku i veçantë që i ka mundësuar lirinë e parakohshme Billës është gjendja e tij familjare. Ai ka bindur gjyqtaren Hoxha se ka 2 prindër të sumur në vështirësi ekonomike që kanë si të ardhur vetëm pensionin. Njëkohësisht, Billa ka mundur të marrë një raport pozitiv për sjellje të mirë nga burgu i Fushkrujës dhe po ashtu nga zyra e shërbimit të provës, e cila ka rekomanduar lirimin e tij nga qelia. Kundër lirimit nuk ka qenë as prokurori, i cili e ka lënë zgjidhjen e kërkesës në çmim të gjykatës. Ajo që bie në sy në vendim është fakti që burgu i Fushkrujës ka llogaritur 5 vite, 6 muaj dhe 11 ditë dënim të pakryer për Billën, ndërsa gjykata në dispozitiv 4 muaj më pak se kaq. Lirimi parakohe i Billës shton listën e personave që kanë fituar lirinë me vendime të gjyqtares Enkelejda Hoxha, e cila ende nuk ka kaluar në sitën e vetingut. Në vitin 2017, gjyqtarja Hoxha liroi nga qelia Genci Tafilin, i dënuar me 25 vite burg për vrasjen e kreut të policisë së Shkodrës Arben Zylyftari. Në të njëjtin vit, një vendim i saj i dha lirinë Ilir Pajës, i njohur me nofkën UFO për shkak të 2 arratisjeve spektakolare nga burgjet italiane. Ai vuante një dënim për plagosjen e një polici. Në janar 2020, gjyqtarja Hoxha liroi me kusht nga qelia Endri Doklen, i dënuar për jetë si një nga anëtarët e bandës së Durrësit, vendim që nuk ishte prishur më herët as nga gjykata e lartë dhe as nga kushtetuesja.
Të vonuar por pozitive, cilësoj presidenti Meta vendimin e KLG-s për të larguar Ardian Dvoranin nga gjykata e lartë, i pyetur nga gazetarët mbi përsëritjen e zgjedhjeve në bashkitë pa kryetar, Meta pohoi se nëse partitë gjenin një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ai nuk do të bëhej pengesë. Këtë të premte Ilir Meta kishte një çështje më pak mes atyre që mban pezull me mazhorancën. Vendimi i KLG-s për të larguar Ardian Dvoranin si antar i gjykatës së lartë meritonte sipas kreut të shtetit jo më shumë se një përshëndetje, por shigjetimet nuk i kurseu. Në vlerësimin tim është i vonuar, po sidoqoftë është pozitiv. A ishte largimi i zotit Dvorani një dhuratë për ju si një ish socialist i vjetër në 29 vjetorin e Partisë Socialiste? Faleminderit. Kjo pyetje që bët ju është si të konfirmosh që ky institucion kontrollohet nga një parti e caktuar dhe ajo bën apo shkëmben dhuratë. 4 bashki vijojnë të jenë pa udhëheqës post 30 qershorit, e megjithatë Ilir Meta nuk do të lëvizë asnjë gisht pa pasur më parë një vendim të gjykatës kushtetuese. Zgjidhja që sugjeron është një tjetër marrëveshje politike. Megjithatë, në rast se gjitha palët do të arrinin në një marrëveshje politike, gjithëpërfshirëse, dhe kjo do të mbështete edhe nga komuniteti ndërkombëtar, dhe do të ishte pa kritikueshme, nuk do të përpiqesha të besha bllokues, thjesht për arsye të këtij qëndrimi mjaft të qartë dhe mjaft parimor. Në këtë 12 qershor, socialistët festojnë 29 vjetorin e themelimit dhe konferencën e përjavshme për shtyp presidenti e mbylli me një urim për ish kolegët e partisë. Uroj të gjithë socialistëve, shpresoj të jetë edhe ditë reflektimi edhe për ata që drejtojnë sot edhe për të gjithë të tjerë. Faleminderit, mirupafshim. Gazetarët e rikthyen në podium, duke i kujtuar që në të njëjtën ditë me socialistët mbushvitet edhe kryedemokrati Basha. Kam nisur një urim edhe një shishe verë dhe shpresoj që dhe i ta kaloj gëzuar edhe dy palët të reflektojnë dhe të na japin marrëveshje të tjera që i shërbejnë plotësimit të 15 kushteve. Faleminderit. Partia Demokratike i kërkoi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve përmes një shkrese zyrtare ndërprerjen e mandatit kryebashkiakut të Matit, Agron Malaj, në letrën që i është dërguar për dieni edhe ambasadorëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Partia Demokratike shpjegon se nga verifikimet e prokurorisë ka rezultuar se shtetasi Agron Malaj është dënuar me 10 muaj burgim nga gjykata e Matit në vitin 99 për veprën penale të armbajtjes pa leje. Për këtë arsye nënvizojnë demokratët, kryebashkiaku i Matit as nuk mund të kandidonte në zgjedhjet e vitit 2019 pasi pengohej nga ligji për dekriminalizimin. PD kërkon nga KQZ-ja që të thrasë mbledhjen dhe të marrë vendim duke ndërprerë mandatin Agron Malajt si kryetari i Bashkisë së Matit. Gjykata e Tiranës lejoi ekstradimin në Gjermani të një 24 vjeçari nga Taxhikistani i dyshuar si pjesë e një celule të ISIS në këtë vend. Në vendimin e ekstradimit, gjykata vendosi si kusht mos ekstradimin e të riut nga Gjermania drejt vendlindjes, ku i rrezikohet jeta për shkak të bindjeve politike. Gjykata e Tiranës vendosi të ekstradojë në Gjermani 24 vjeçarin nga Taxhikistani, Komron Zukhurov. Ai u arrestua gati një muaj më parë në kryeqytet në zbatim të një urdhër arresti të një gjykate federale gjermane, ku dyshohet të jetë antar i një celule terroriste të ISIS. Përveç kërkesës së prokurorisë, pëlqim për ekstradim në Gjermani dha edhe vetë 24 vjeçari me kusht që të mos dërgohej në vendlindjen e tij, ku pretendon se i rrezikohet jeta për shkak të regjimit diktatorial. Ndonse dha pëlqim për ekstradimin, avokati i Zukhorov, Aslan Dojani, pretendoi se prokuroria nuk kishte prova të mjaftueshme kundër klientit të tij. Në verdiktin e saj, gjykata e Tiranës pranoi ekstradimin, por njëkohësisht vendosi që pas përfundimit të hetimit në Gjermani, Zukhurov të mos ekstradohet në Taxhikistan. Sipas akteve të përcjella nga drejtësia gjermane, Zukhurov dhe 5 persona të tjerë kanë ngritur një celulë terroriste në Republikën Federale të Gjermanisë. Qëllimi i saj ishte xhihadi në emër të ISIS, duke kryer sulme me armë kundër jo besimtarëve gjerman, si edhe sulme të tjera brenda dhe jashtë këtij vendi, duke përdorur armë luftarake dhe eksploziv. Prokuroria e posaçme SPAK përfundoi hetimet për grabitjen e 9 prillit 2019 në Rinas. Të pandehur për vjedhjen e miliona eurove janë Klement dhe Eldi Çala, Oltian Veseli, Alkond Benga, si Renaldo Sula dhe Elton Pikli.
Ata akuzohen për vjedhje me armë, mbajtje pa leje të armëve dhe municionit dhe grup të strukturuar kriminal. Në ditët në vijim, pritet që dosja të shkojnë në seancë paraprake në gjykatën e posaçme. Hetimi i prokurorisë ka zbuluar se truri i grabitjes së rinasit ishte Ardmir Muranti, i cili u vra ditën e grabitjes gjatë shkëmbimit në zjarrin me policinë. Çështja kundër Agip Hajdinit, i njohur si Daja nga Kosova, u pushua pasi i arrestuari për ngjarjen ndroi jetë të martën në spitalin e traumës. Dosja është gati për gjykatë, por prokuroria dhe policia ende nuk kanë gjetur milionat e eurove të vjedhura në aeroport. Hetimi epidemiologjik ka identifikuar 31 raste të reja me COVID-19 në vendin tonë nga 300 persona të testuar në 24 orët e fundit, shifër kjo më e ulët se 2 ditëve më parë. Fatkeqësisht, një tjetër person i moshuar 71 vjeç humbi betejën me koronavirusin. Lajmi i mirë është që numri i personave të shëruar në 24 orët e fundit është më i lartë se ai të infektuarve. Koronavirusi vijon për hapjen, por 24 orët e fundit numri të prekurve është më i ulët se rekordi ditëve më parë. 31 persona kanë rezultuar pozitiv në 8 qytete të vendit. Nga 300 testime të kryera, numrin më të lartë të infektuarve mban sërish Tirana, ndërkohë të shëruarit në orët e fundit janë më shumë se rastet e reja. 8 raste në Tiranë, 6 në Puk, 5 në Shkodër, 5 në Vlorë, nga 2 raste përkatësisht në Durrës dhe Krujë Elbasan dhe 1 rast në Lushnjë. Lajmi i mirë është që në 24 orët e fundit kemi më shumë të shëruar se sa të prekur me COVID-19. Kemi 33 të shëruar në listën totale të shëruarve. 100 rasteve aktive në personelin shëndetësor, u janë shtuar edhe 5 punonjës të fondit të sigurimeve të kujdesit shëndetësor në Tiranë. Burime për A2CNN bëjnë të ditur se është pezulluar puna në këtë institucion, deri në daljen e përgjigjeve të analizave për të gjithë punonjësit. Ndërkohë një tjetër pacient ka humbur jetën nga COVID-19 në shërbimin infektiv. Një person 71 vjeçar nga Durrësi ka humbur jetën pavarësisht përpjekjeve maksimale të personelit shëndetësor. I shtruar në spitalin infektiv prej më shumë se 2 javësh. Aktualisht në spitalin infektiv po marrin shërbim 48 pacient, 7 prej tyre janë në terapi intensive. Pas paralajmërimit të kryeministrit për rikthimin e karantinës nëse mbetemi në nivele të larta, Ministria e Shëndetësisë bën thirrje popullatës për ndërgjegjësim. Për ju, për ne, për të gjithë popullatën, kemi të kujdesshëm për shëndetin tonë dhe respektojmë distancimin fizik, jo më pak se 1.5 metër, aty ku nuk është e mundur të përdoret maska mjekësore. Të evitojmë grumbullimet masive, ceremoni gëzimi, ceremoni vdekjeje, ceremoni fetare, të evitojmë kontaktet, dhënjet e duarve, përqafimet, të respektojmë higjienën respiratore. Nga fillimi i epidemisë, janë prekur nga koronavirusi mbi 1400 persona. Komiteti teknik i ekspertëve vendosi të shtyjë edhe me 1 javë nisjen e punës për shërbimin urban. Kryetaria e këtij komiteti Mira Rakacolli theksoi se nga analiza e bërë situata është nën kontroll pavarësisht rritjes së rasteve. Rakacolli tha se nuk do të ketë rikthim të karantinës, por duhet të tregohemi të kujdesshëm. Komiteti teknik vlerëson se situata është krejtësisht e kontrolluar. Por sa më sipër, kemi vendosur që të mos ketë kthim mbrapa në strategjinë e rihapjes. Por, për më shumë siguri, kemi vendosur që të shtyhet për të paktën 1 javë hapja e transportit publik si një shërbim që vlerësohet me një risk shumë të lartë në këtë situatë epidemiologjike. Duhet të ruajmë njëri tjetrin, duhet të ruajmë të moshuarit, duhet të ruajmë sidomos distancimin fizik, higjienën personale, të përdorim maskat apo barrierat mbrojtëse në fytyrë kur jemi në vendet e mbyllura dhe në ato ambiente në të cilat nuk sigurojmë dot distancimin fizik. Më 15 qershor transporti publik nuk do të nisë punën përmes një deklarate për shtyp shoqatat e transportit paraqiten sërish kërkesat e tyre, ku më të rëndësishmet janë ato të karburantit dhe të VSH-s. Transporti publik nuk do të nisë punën më 15 qershor nëse nuk plotësohen 4 kërkesat për të cilat protestuan 2 herë para Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë. Kështu theksuan në një deklaratë për shtyp përfaqësuesit e shoqatave të transportit. Ditën e hënë nuk ka nisje të transportit publik. Kjo është më së e qartë, është vendim unanim i të gjithë shoqatave të transportit, qytetas, rreth qytetas, ndër qytetas. Ditën e hënë dhe në vijim,
Kurdo që të caktohet kjo datë e rinisjes transportit, me këto kushte nuk ka nisje transportit publik dhe ky është vendim unanim i gjithë shoqatave. Duket se kërkesat më urgjente mbeten karburanti dhe TVSH-ja. Heqja e akcizës dhe taksave të karburantit, siç është zbatuar edhe në sektorët të tjerë të ekonomisë, zbritja e TVSH-s në shitje nga 20% në 0% për vitin 2020 dhe rikthimin në nivelin 6% siç vijon sektori i hotelerisë turizmit. Ndërsa janë të paqartë edhe për protokollin e sigurisë së mjeteve të transportit publik. Ende jo. Protokoll zyrtar akoma nuk ka. Nga tavolinat, nga këto ne në fakt e dyshim që protokolli është me 50% për ndërqytetësit, për qytetësit do ishte 25 deri në 30%. Në një moment është thonë që është 70% e kapacitetit. Dhe 70% është kapabël të qëndrojnë brenda në autobus. Gjithashtu, shoqatat propozojnë transport falas për qytetarët në 6 muajt e parë, ndërsa premtojnë se nuk do të ketë rritje të çmimit të biletave. Infektimin e personelit shëndetësor në qendrën spitalore universitare këtu në kryeqytet, Partia Demokratike e cilësoi një dështim të qeverisë për shkak të keq menaxhimit të krizës. Sipas demokratëve, kjo situatë do të ketë pasoja tek shëndeti i qytetarëve, të cilët kanë frikë të shkojnë të marrin shërbimin për të cilin kanë nevojë. Shifrat e ditëve të fundit me një shtim të ndjeshëm të numrit të infektimit të personelit në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, kthimi i shërbimeve mjekësore nga qendra trajtuese mjekësuese në burim infektimi mbar kombëtar është tregues më shumë se gjithçka i një keq menaxhimi të kësaj situate. Infektimi i personelit në shërbimet të QSOT-s do të thotë të rëndosh seriozisht gjendjen shëndetësore delikate të pacientëve dhe curinë e sëmundshmërive për të cilat ato janë shtruar. Infektimi i personelit mjekësor do të thotë që shumë pacientë të kenë frikë, të drejtohen për trajtim dhe diagnostikim, jo vetëm në QSOT, por dhe në spitale në rrethe apo qendra shëndetësore. Mosdëgjimi i zërit të ekspertëve dhe specialistëve të fushave të ndryshme respektive nga politikbërësit, mosdëgjimi i zërit konstruktiv të opozitës kanë çuar në këtë situatë dhe përgjegjëse për këtë është qeveria dhe vetëm qeveria. Bare dhe dyqane pa njerëz, njoftime për mbyllje aktiviteti dhe likuidim malli është panorama që shikon në pazarin e vjetër në Korçë, një nga zonat më të preferuara për të bërë biznes atje. Periudha pas izolimit nga Covid-19 po rezulton mjaft e vështirë për këto biznese ku një pjesë e tyre kanë arritur të bëjnë vetëm 1000 lekë xhiro në 10 ditë. Periudha e rihapjes pas izolimit për shkak të pandemisë Covid-19 po rezulton një situatë mjaft e vështirë për biznesin e vogël në qytetin e Korçës. Dhe këtë vështirësi përveç bizneseve në zonat periferike, po e ndjen dhe ato biznese që janë në zonën më të preferuar të Korçës tek pazari i vjetër. Madje disa prej këtyre bizneseve po shpallin falimentin, ndërsa të tjerë vijojnë të rezistojnë me shpresën tek Zoti. Baret, shitja e konfeksioneve, veshjeve dhe bijuterive kanë një emërues të përbashkët: mungesën e blerësve. Nuk kemi përballuar për shembull të lajm as punëtorët, as qiranë, as tatimet jashtë që janë të gjitha tavolinat. Ujë, drita, të gjitha këto janë shumë keq. Turistat kanë erdhur, ka qenë shumë dobët, shumë dobët. Lëvizje nuk ka fare, nuk hyn njerëz që të pyesin. Të pyesin, të kërkojnë as edhe një, sidomos për këtë linjë që kam unë. As që bëhet fjalë. Të them që kur e kam hapur dyqanin nuk kam bërë asnjë shitje. Asnjë shitje, asnjë. Se si do bëjmë, nuk e di, si do t'i përballojmë këto detyrimet, qiratë njërën tjetrën. Kjo periudha pas pandemisë ka qenë shumë keq. Shumë keq. Se s'ka dhe turista, njerëzit kanë frikë, janë të trembur, se mendojnë që do kthehet një valë e dytë, siç dëgjojnë nëpër media në këto. Para pandemisë ishte mirë, mjaftueshëm. Kishte edhe turistë, kishte lëvizje, se pazari këtu dihet. Tash jemi mizerje. Po bëjmë rreth që në datën 1, që kanë filluar bizneset të hapen, ka qenë jashtëzakonisht shumë keq, sa nuk kemi bërë as sefte, shitje, edhe sot të njëjtën gjendje jemi. Me 1000 lekë xhiro në 10 ditë, pjesa dërmuese këtyre bizneseve, nëse situata do të vijojë e tillë, dhe nëse nuk do të ketë në një paket ndihme nga shteti, do të shkojnë drejt falimentimit të pashmangshëm.
Mundi, shpenzimet dhe shpresa e fermerëve të vegjël për të përfituar disa të ardhura janë shkatëruar në vetëm 15 minuta breshër në fshatin Zvezd të rrethit Korçës. Qindra rrënjë, pemë, frutore dhe vreshtari janë dëmtuar nga breshri. Dëme ka patur edhe në Grur, ndërsa banorët e Zvezdës tani shpresën e kanë vetëm tek ndihma e shtetit pasi janë të pafuqishëm të rikuperojnë humbjet. Kapriçet e motit në këtë periudhë kanë shkaktuar dëme të parikuperueshme në sektorin e bujqësisë. Më shumë se kushdo këto dëme i kanë ndjerë banorët e fshatit Zvezd në bashkinë e Maliqit. Kanë mjaftuar 15 minuta breshër në këtë fshat, që do dëmtojnë një sër pemësh frutore dhe gruri, prodhime me anë të cilave këta banorë sigurojnë të ardhurat e vitit. Janë dëmtuar më shumë pemët frutore, gruri, rushi, është dëmtuar më shumë. Pemtaria, rushi, gruri, këto kemi të ardhurat tona në. Veria po të ndihmoj mirë është, ndihmovi në gjerë tashis na ka ndihmuar njeri. Na ka dëmtuar mollët, na ka dëmtuar një parcel me grur që kemi këtu në ura, do të shikon. Na i dëmtovi komplet rushi rajtari për dhe, komplet qartët të themun të tëra gjera të dëmtuar. Me peshin ajo që bukën, pasaj të tirat. Qarë s'ka dëmtuar? Bacat njërë mollët janë berë, se ne i kemi e këtu në shpia, i ka berë, as gjithë, as... Molla, gruri edhe rushi. E janë berë deme shumë të mëdhaja. Grurin e ka rëzuar tërë për dhe se kashta ka mbetur. Dëmtimi i prodhimeve bujqësore nga kapriçot e motit është një fenomen që ka goditur shpesh fermerët e vegjël në vendin tonë, dhe kosta e atyre dëmtimeve detyron këto familje që të diskutojnë mbijetesën, pasi prodhimet bujqësore, kryesisht në pemtari dhe grur, janë të ardhurat e tyre të vetme. Për ekspertët, nisma e amnistisë fiskale është thjesht elektorale dhe që të shmanget pastrimi parave, duhen përmirësime të forta në draftin që ka paraqitur deri tani Ministria e Financave. Nisma për amnistin fiskale është elektorale dhe nuk do të sjellë të ardhurar shtesë për buxhetin e shtetit. I këtij mendimi është eksperti për ekonominë Zef Preqi, sipas të cilit informaliteti i lartë në vend do ta bënte ligjin të pazbatueshëm, ndërsa përfituesit e vetëm sipas tij do të jenë të gjithë subjektët që kanë ngritur pasuri në rrugë jo ligjore. Mendoj se ka përqen kundërproduktive, sepse plekse një numër faktor. Është naive të mendosh që përjashtimi i kësaj kategorie do të ndodhë në vërtet. Shkon përkundër faktit që Shqipëria po monitorohet për pastrim parash nga Agjencia Përkatëse Perëndimore, pra është rikthyer monitorim. Edhe njëkohësisht ka një shkallë të lartë informaliteti që do të komprometonte çdo nisëm të kësaj natyre. Dhe njëkohësisht nuk ka asnjë shqetësim nga shqiptarët që punojnë dhe jetojnë në botën e jashtme, përsa takon pamundësi se transferimit kapitaleve tyre brenda vendit dhe investimit në ekonominë tonë kombëtare. Kështu që në këtë kontekst, këtë nisëm unë e shoh si një investim elektoral. Për ish-zëvendës ministrin e Financave Elton Haxhi, drafti i amnistisë fiskale ka nevojë për përmirësime, veçanërisht në drejtim të kategorive përfituese. Ligji, shton ai, duhet të shoqërohet edhe me udhëzime të detajuara për zbatimin e plotë të tij. Jo rezidentët tatimor shqiptar, po shtetas shqiptar nuk mund të përfitojnë për pasuri që i kanë realizuar në një shtet tjetër, dhe kjo automatikisht duhet përjashtoj gjithë emigrantët. Nëse një rezident tatimor në një vend tjetër do të vinte të deklaronte pasuri që i ka realizuar në atë shtetin tjetër në Shqipëri, kjo do të silte një konflikt midis dy administratave tatimore. E dyta, kufizimi në kohë i ish funksionarëve deri në para 3 vitesh, duke i lënë hapësirë funksionarëve para 3 vitesh që të bëhen përfitues. Sipas ekspertëve, zbatimi i amnistisë fiskale që është parashikuar të zgjasë për një periudhë 1 vjeçare, duhet të shoqërohet edhe me një konsensus politik mes palëve. Ndërkohë, kjo nuk është hera e parë që qeveria shqiptare ndërmerr një amnisti fiskale, që prej vitit 1999 ajo është tentuar disa herë nga qeveri të ndryshme, por më shumë se sa një amnistie plot kanë qenë falje fiskale.
Kur dëgjojmë për amnisti, shpeshherë na vinë në mend faljet e dënimeve, por kjo formë e ligjshme harrese aplikohet në shumë fusha dhe Shqipëria e ka zbatuar shpesh për gjatë viteve, që nga falja e gjobave të automjeteve e deri tek fshirja ka madhvonesave të energjisë elektrike. Por kur flasim për amnistit përgjithshme të kapitalit, pra para dhe çdo formë tjetër e pasurive të luajshme të paluajshme, nisma e parë daton qysh në vitin 1999. Ideja aso kohë u hodh nga presidenti Recep Mejdani dhe u mbështet në parim nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë Shkëlqim Cani, por politika nuk arriti një dagortësi dhe amnistia mbeti vetëm në letër. Në vitin 2011 do të ishte kryeministri Sali Berisha që do të zbatonte një formë të amnistisë fiskale që konsistoi në rivlerësimin e pasurive të patundshme kundrejt një tarife prej 2% dhe faljen e borxhit tatimor dhe doganor, si dhe penaliteteve përkatëse nëse paguaje një pjesë të principalit. Në vitin 2015, kur në pushtet ishin socialistët, Ministria e Financave, e drejtuar nga Shkëlqim Cani, do të zbatonte një falje fiskale që konsistonte në deklarimin e mallrave pa faturë kundrejt faljes së penalitetit. Tashmë amnistia rikthehet në një formë tjetër. Nga amnistia fiskale që diskutohet sot dhe pritet të kalojë së shpejti në parlament, nuk mund të përfitojnë politikanët e zgjedhur, funksionarët e lartë të shtetit, prokurorët, gjyqtarët si dhe familjarët e tyre. Po ashtu përjashtohen parat e krimit organizuar, narkotrafikut si dhe personave të dyshuar për lidhje me terrorizmin. Por kujt i drejtohet kjo amnisti? Puna në të zezë është subjekti kryesor i amnistisë, në një vend ku ekonomia informale llogaritet nga institucionet ndërkombëtare midis 30 deri në 65% të peshës së GDP-s. Përfituesit kryesor synohet të jenë emigrantët, që ndër vite kanë siguruar të ardhura nga punë të ndryshme të padeklaruar, por edhe në vend, personat e punësuar që rroga nuk u deklarohet, si dhe vetë kompanitë që prej vitesh funksionojnë me disa bilance. Në rast se aplikohet drejt, amnistia fiskale mund të çlirojë një kapital që qëndron prej kohësh i fjetur dhe që mund të hyjë jashtëzakonisht në punë ekonomisë në një vit të vështirë si ai pas krizës së shkaktuar nga Covid-19. Por nga ana tjetër, ekziston rreziku që procesi të bëhet një ligjërim i parave të pista dhe të shkaktojë më shumë dëme sesa përfitime. Kosova feston sot 21 vjetorin e hyrjes së trupave të KFOR-it dhe fundin e pushtimit serb. Homazhe u zhvilluan në memorialin për ushtarët e rënë të NATO-s dhe një seancë solemne u mbajt në parlament. Homazhet në memorialin e ushtarëve të rënë të KFOR-it çelën aktivitetet me rastin e 21 vjetorit të hyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë dhe fundit të pushtimit serb, ndërsa vendosi një buqet me lule pranë memorialit, kryeministri Avdullah Hoti i përcolli falenderimet partnerëve ndërkombëtar, të cilëve, siç tha, u detyrohen për lirinë që gëzojnë sot. Secili prej neve kemi parasysh entuziazmin dhe emocionet që kanë përjetuar qytetarët e Kosovës në ato ditë qershorit, ndërkohë që trupat e NATO-s futeshin në Kosovë. Ajo është memoria jonë si qytetar, memoria jonë kombëtare që duhet ta mbajmë gjithmonë afër edhe të jemi falendërues për mbështetjen e jashtëzakonshme që kemi pas nga partnerët tanë ndërkombëtar për lirinë që sot e gëzojmë. Kreu i ekzekutivit vizitoi gjithashtu shtatoret e ish-presidentit Ibrahim Rugova dhe herojt kombëtar Zahir Pajaziti. Homazhe në memorialin kushtuar ushtarëve të vrarë të KFOR-it në sheshin Nën Tereza zhvilluan gjithashtu kryetaria e parlamentit Vjosa Osmani, komandanti i përgjithshëm i KFOR-it general Michele Risi, ambasador të shteteve të Kuintit, diplomat dhe deputet. Siç thash, ishte një ndërhyrje jashtëzakonisht të kërkuar. Trupat jugoslave ishin në tërheqje, por akoma të pranishme. U desh një javë për të përfunduar tërheqjen e ushtrisë kombëtare jugoslave, e fal sjelljes profesionale të ushtarëve të KFOR-it, vështirësitë u tejkaluan. Misioni nuk ka mbaruar, ne duhet të mbajmë frymën, freskinë dhe entuziazmin e paraardhësve tanë, ne duhet të qëndrojmë të bashkuar për një Kosovë më të mirë. Në kuadër të 21 vjetorit të çlirimit u hapër vizitorët edhe ish-burgu i Prishtinës, të cilin kryeministri Hoti e cilësoi si vendin e ideve për liri dhe pavarësi. Në seancën solemne që Kuvendi i Kosovës mbajti me rastin e 21 vjetorit të çlirimit, kryetaria e parlamentit Vjosa Osmani kërkoi paqe të qëndrueshme me Serbinë duke ruajtur sovranitetin e vendit. Rrugtimi ynë nuk do të përmbyllej kurrë pa përkushtimin e miqve tanë ndërkombëtar, ishin fjalët e saj.
Rrugtimi ynë nuk do të përmbyllej kurrë pa përkushtimin e miqve tanë të shumë të gjithandej globit, cilat lëvizja i krijoi dhe i ruajti me përkushtim, cilat populli i Kosovës në çdo cep të saj i ndërtoi e i ruan edhe sot. Siç ishim unik dikur për lirinë si një akt sublim, sot duhet të jemi unik në idenë për paqe të qëndrueshme, duke mbrojtur sovranitetin e shtetit tonë në çdo pëllëmb të territorit të tij. Ne jemi të gatshëm ta kultivojmë paqen e stabilitetin rajonal, siç kemi bërë gjithnjë. Mira mbështetës të lëvizjes vetë vendosje morën pjesë në tubimin organizuar me rastin e 15 vjetorit të kësaj partie dhe 21 vjetorit të çlirimit Kosovës. Manifestimi nisi me intonimin e himnit shqiptar dhe nuk munguan as flamujt kuqezi dhe këngët me ngjyrim politik. Pas figurave të rëndësishme të vetëvendosjes, fjalën e mori kreu i partisë Albin Kurti, i cili falenderoi NATO-n për çlirimin e vendit 21 vite më parë. Ish kryeministri pati edhe kritika dhe akuzat ashpra për presidentin Thaçi, por edhe për rivalët e tij politik. Pas çlirimit nga okupatori i jashtëm erdhi një sundim nga brenda, njëherë përmes sulmikut dhe më pas përmes një kastet politikanëve u shpreh Kurti, teksa shtoi se në Kosovë politikanët janë pasuruar përmes korrupsionit. Ai gjithashtu kritikoi sistemin e gjyqësorit duke thënë se Kosova është një vend ku blihet drejtësia dhe pastrohen kriminalët. Maqedonia e Veriut regjistroi sërish shifra të larta në pandeminë me koronavirusin. Në 24 orët e fundit u raportuan 164 raste të reja me COVID-19, shumë prej të cilëve në qytetin e Shkupit. Gjithashtu në ditën e fundit dhe 2 pacient humbën jetën. Në total Maqedonia e Veriut regjistron mbi 3700 prekur nga koronavirusi i ri dhe 171 viktima sipas të dhënave të fundit. I lartë është edhe numri i rasteve aktive, mbi 1800 të tillë. Pavarësisht këtij shpërthimi të ri të pandemisë, autoritetet nuk do të zgjasin gjendjen e jashtëzakonshme, e cila skadon këtë të shtunë. Presidenti Stevo Pendarovski vlerëson se nuk është e nevojshme shtyrja e mëtejshme dhe se nuk ka marrë një kërkesë të tillë nga qeveria. Rriten ndërkohë lehtë shifrat ditore nga pandemia në Itali. Autoritetet nuk përjashtojnë një valë të dytë, edhe pse nga e hëna hyn në fuqi faza e tretë e rihapjes së ekonomisë së vendit. Ndërkohë, vijojnë hetimet ndaj qeverisë për menaxhimin e emergjencës shëndetësore. Rritet numri të infektuarve me COVID-19 në Itali. Në 24 orët e fundit u raportuan 393 raste të reja, pak më shumë se një ditë më parë. Rajoni i Lombardisë vijon të jetë më shqetësuesi, pasi mbi 70% të infektuarve të rinj u regjistruan aty. Mbrojtja civile bëri me dije se në 24 orët e fundit humbën jetën dhe 56 pacient. Autoritetet shëndetësore nuk përjashtojnë mundësinë e një vale të dytë infeksioni nga COVID-19, por theksojnë se janë të gatshëm ta përballojnë. Pavarësisht këtij rreziku, Italia do të vazhdojë me planin e saj për rihapjen graduale të ekonomisë së vendit. Në fazën e tretë do të kthehen në aktivitet kinemat, duke filluar nga 15 qershori, por me norma të rrepta sigurie. Ndërkohë, drejtësia vijon hetimet ndaj qeverisë për menaxhimin e emergjencës shëndetësore. Për 3 orë, prokuroria e Bergamos ka marrë në pyetje kryeministrin Giuseppe Conte lidhur me mospërcaktimin si zona të kuqe të Nembros dhe Alzano Lombardos. Ata dëshirojnë të kuptojnë nëse i takonte qeverisë apo rajoneve shpallja e zonave të kuqe dhe nëse ka përgjegjësi penale për këtë. Conte tha pas marrjes në pyetje se informoi prokurorët në detaje dhe se ka vepruar gjithmonë bazuar në këshillat e shkencëtarëve dhe ekspertëve të fushës, si dhe me ndërgjegje. Frika për një valë të dytë të koronavirusit rikthen pas sigurinë në bursë. Indekset kryesore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Azi pësuan në rënien më të madhe në disa javë. Autoritetet amerikane qetësojnë tregjet, ekonomia nuk rimbyllet më. Një ditë për të harruar ajo e së njëjtës për tregjet globale, aksionet ndërkombëtare në bursë pësuan të kurrje të ndjeshme, mes frikës se një valë e dytë e koronavirusit mund të dëmtojë më tej ekonominë tashmë të drobitur. Rënja vjen pas paralajmërimeve të rezervave federale në Shtetet e Bashkuara se ekonominë amerikane pret një rrugë gjatë për rimëkëmbjen. Duhet të tregojmë të sinqertë e të pranojmë se rruga drejt rimëkëmbjes është e gjatë. Duhet të mobilizojmë të gjitha mjetet në dispozicion për t'i arritur qëllimit.
Tre indekset kryesore në Shtetet e Bashkuara përjetuan ditën më të keqe në disa javë. Dow Jones rrëshqiti me 7%, Nasdaq me 5% dhe SP me 6%. Aksionet e kompanive të udhëtimit dhe firma të mëdha si dyqanet Kohl dhe Gap ishin më të goditurat. Rënje të konsiderueshme pati edhe në bursat kryesore të Azisë, në Japoni, Hong Kong dhe Kinë. Analistët thonë se investitorët mund ta kenë rritur artificialisht tregun javët e fundit, me shpresën për një rimëkëmbje të shpejtë e ekonomisë pas Covidit, por rritja e rasteve me koronavirus në shumë shtete që kanë nisur rihapjen, riktheu sërish shqetësimet. Sekretari i Thesarit Steven Mnuchin u përpoq të qetësonte tregjet duke thënë se ekonomia amerikane do të vazhdojë në rrugën e rihapjes së plotë. Nuk mund ta mbyllim përsëri ekonominë. Mendoj se e mësuam se nëse mbyllim ekonominë do të shkaktojmë më shumë dëm dhe jo thjesht ekonomik, por edhe në drejtime të tjera. Presidenti Donald Trump shkruajti në Twitter se tremujori i tretë i vitit do të jetë shumë i mirë, ndërsa i katërti i mrekullueshëm, pasi sipas tij atëherë do të jetë gati vaksina e COVID-19-s. Kryeministri japonez Shinzo Abe është përfshirë në polemika për shkak të një fondi prej 94 miliard dollarësh, i cili mund të përdoret pa mbikëqyrjen e parlamentit. Opozita e akuzon shefin e qeverisë se po përdor rezervën shtetërore si para xhepit, teksa kjo praktikë ka nxitur dyshime për ndonjë keq menaxhim të parave. Një fond emergjence prej 94 miliard dollarësh, i cili mund të përdoret pa mbikëqyrje parlamentare, ka shkaktuar polemika në Japoni. Ligjvënësit e opozitës, të alarmuar nga shuma e pa precedent, e akuzojnë kryeministrin Shinzo Abe se po përdor rezervën shtetërore si para xhepi. Abe thot se fondi do t'i lejoj qeverisë të luftoj impaktin e pandemisë koronavirus, që ka goditur rënd ekonominë e vendit. Është një buxhet për të gjitha llojet e situatave të mundshme në të ardhmen. Do të menaxhojmë me shpejtësi këto situata për të shpëtuar shëndetin, punët dhe bizneset e qytetarëve. Fondi rezerv është llogaritur për këtë. Abe shton se do të raportoj në parlament në kohën e duhur lidhur me shpenzimin e këtyre parave, por fondi është shumë i lartë, gati sa shpenzon Japonia për edukimin dhe mbrojtjen së bashku dhe ka shqetësime të mëdha lidhur me ndonjë keq menaxhim të tij. Është një çek i bardhë shumë i lartë i cili do të lëjë Japoninë me një president të keq, thot një zyrtar i Ministrisë së Financave, që flet në kushtet e anonimitetit pasi nuk është autorizuar të flasë publikisht. Ndërkohë Japonia aprovoi së fundmi dhe një shtojtës në buxhet prej 300 miliard dollarësh që do t'i bashkohet pakos me stimuj ekonomik prej 1.1 trilion dollarësh. Këto shifra tepër të larta u nxitën nga konkurrenca e fuqive të mëdha që po bëjnë çmosin për të shpëtuar ekonomitë e tyre të goditura rënd nga pandemia. Kampionati shqiptar i volejbollit është praktikisht i mbyllur. Federata Shqiptare e Volejbollit do të zyrtarizojë vendimin ditët në vijim në rast se nga Ministria e Shëndetësisë do të vazhdojë të mos ketë asnjë komunikim për aktivitetet e lojrave me dorë. Sezoni i volejbollit në Shqipëri mund të konsiderohet i mbyllur. Në një kohë kur nga Ministria e Shëndetësisë nuk jepet asnjë informacion për vijueshmërinë e kampionateve, e teksa afati i përfundimit sa vjen dhe afrohet, drejtuesit e Federatës Shqiptare të Volejbollit janë detyruar të mbledhin rrjetën dhe të mendojnë për sezonin e ardhshëm. Moslimi i ndeshjeve në ambiente të mbyllura është absurd për presidentin Erlind Plumbi, pasi volejbolli është sporti kolektiv me më pak kontakt fizik se kushdo disiplinë tjetër. Nëse Ministria nuk do të ketë përgjigje apo do të lejë stand-by këtë pjesë, ashtu siç po ndodh deri tashmë, neve do të marrim një vendim për ta pezulluar apo për ta ndërprerë aktivitetin në atë moment që ndonjë të lejosh futbollin dhe të ndalosh volejbollin duket i çik absurde, apo sporte të tjera të cilat janë trup në trup pranë njëri tjetrit, pavarësisht se mund të zhvillohen në ambiente të hapura. Nga Asamblea Vjetore e zhvilluar këtë të premte, Kryesia e volejbollit shpjegoi ndryshimet që do të ketë ky sport në të ardhmen. Mbijetesa e rrjetës shqiptare ishte kryefjala e diskutimeve. Vështirësitë e mëdha për shkak të krizës nga COVID-19 bën që të gjitha risitë e parashikuara për sezonin e ri që nis në shtator të shtyhen për vitin e ardhshëm, duke shpresuar që nuk do të ketë prapakthehu pikërisht prej mungesës së financave. Volejbolli shqiptar ra dakord për të qëndruar për një vit në vend numëro. Kjo për t'i dhënë frymarrje klubeve nga situata e krijuar dhe mbi të gjitha për të garantuar aplikimin e risive të reja prej vitit 2021.
në mënyrë që edhe volejbolli në vend të njohë rritje të cilësisë. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në vijim të Ditarit të mbrëmjes këtu në A2 Për orë me radhë maturantët protestuan para Ministrisë së Arsimit duke shprehur revoltën e tyre për vështirësinë e provimit të gjuhë letërsisë. Disa prej tyre u takuan me përfaqësues të ministrisë ndërsa po firmosin edhe një peticion me disa kërkesa. Protesta e maturantëve të Tiranës u zhvillua para Ministrisë së Arsimit dhe e përpasoi rruga e Durrësit, mbeti e bllokuar për disa orë. Ata i cilësojnë shumë të vështira pyetjet e provimit të gjuhë letërsisë. Tek pyetjet nuk ishin mirë të formuluara, që të kuptoheshin nga të gjithë, kishte vend për subjektivitet dhe të gjithë kishin mendimet e tyre, prandaj na kanë dalur të gjithëve ndryshe. Gjithçka ishte e gabuar. Të kërkonte mendimin tënd, por një mendim nuk mund të jetë kur i gabuar. Ishin pyetje jashtë tekstit shkollor që i bërë gjatë viteve shkollore. Ishte shumë i vështirë dhe nuk mund të arrinte askush. Nuk ishte diçka që maturantët e prisin, as mësuesit nuk ishin përgatitur për këtë lloj testi. Testi modeli ishte ndryshe nga ky. Për këtë arsye janë të zemëruar me drejtuesit e ministrisë. Mendoj se është shumë vetë shpjeguese, personat për të cilat i është drejtuar e kuptojnë vetë. Nuk mund të tolerojmë të tallje që bëhet vazhdimisht me maturantët, të tallje që bëhet vazhdimisht me të ardhmen tonë. Janë mësuar të veprojnë pa respekt për ne. Më falja, mund të na ktheni një përgjigje, 2 poezi në një provim mature. Në këtë protestë revolt, ata hodhën vezë në drejtim të Godinës, ndërsa ambientet ruheshin vetëm nga rojet private të sigurisë, pasi policia e shtetit ishte vetëm në rolin mbështetës. Një përfaqësi e tyre u takua me drejtues të ministrisë, ku ju premtua që testi do të rishikohej, por provimi nuk do të përsëritet. Maturantët firmosën një peticion. Për zgjerimin e kësaj note, për zgjerimin e kufive dhe për vendosin e notës aktuale, me 40% të notës që kemi marrë në test dhe 60% me notën që kemi marrë të letërsisë të gjimnazit. Gjithashtu ata kërkojnë që provimi i radhës, ai i matematikës, të mos jetë në këtë shkallë vështirësie, ndërsa paralajmëruan vijimin e protestës. Edukimi dhe nxënia janë si shkarpat në një zjarr dhe jo si mbushja e një ene. Kjo shprehje e Sokratit që në kohët e lashta na bën të pyesim edhe sot, apo mësojnë nxënësit sot në bankat e shkollës për të ndezur një zjarr dijesh, apo thjesht për mbushin enën, siç thot Sokrati. Në kontekstin tonë, pra, sigurojnë një shkollë të lartë dhe kaq. Einsteini gjithashtu ka thënë se shkolla nuk të mëson, por të mëson si të mësosh. Pra, shkolla të nxit edhe mendimin logjik, edhe analitik, përveç se të mëson formulat dhe poezitë përmendësh. I tham këto fjalë pasi sot pati një reagim gati në grup të maturantëve pas provimit të gjuhës dhe letërsisë dhe një zëri, ata thanë se provimi ishte shumë i vështirë. Që një provim të jetë shumë i vështirë ka 2 anë si medalje, ose ti si nxënës nuk e qenë aq i përgatitur, ose ka qenë vërtet jashtë standardit si test dhe ky është faja atyre që e kanë hartuar. Këto ditë, pas 3 muajsh mbyllje në shtëpi, maturantët janë futur në periudhën më të edhshme të jetës së tyre, pra në provimet e maturës. Me njerë pas testit të gjuhës dhe letërsisë, pati shumë zërat se ky test ishte shumë abstrakt dhe gjeje shumë pyetje për cilat në pamjet parë, të gjitha alternativat ishin të mundshme. Maturantët janë ata që do të mbushin nesër auditoret e universiteteve dhe më pas do të jenë edhe drejtuesit e jetës. Ndaj edhe çështja thelbësore të mësuarit të tyre është shumë e rëndësishme për një komb. Për të mos e lënë krejt pa përgjigje këtë problematikë që ka dalë, ne kemi të ftuar në studio drejtoreshën e qendrës së shërbimeve arsimore, më saktë personin përgjegjës që harton testet, zonjën Rezana Vrapi. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, përshëndetje. Zysh Rezana, më lejoni t'ju drejtojmë në këtë mënyrë për ta shkrirë disi akullin. Menjëherë kam pyetjen e parë, a ishte vërtet kaq i vështirë ky test sot, ose si mendoni ju, pse u zhdukur e tillë maturantëve? Atëherë, në lidhje me vështirësinë e testit, kur hartohet një test, patjetër që ne kemi parasysh disa nivele. Dhe pyetjet ndërtohen mbi bazën e këtyre niveleve, që janë niveli i parë, tashmë të tërë dingtë, niveli 2 dhe niveli 3. Megjithatë, kur hidhen rezultatet finale, ne bëjmë një analizë, e cila në fakt është edhe pjesë e raportit publik që publikojmë, ku detajojmë dhe çështjen e vështirësisë së testit. Kështu që aktualisht nuk mund ta them
sa është kjo shkallë vështirësie, për sa kohë nuk kam përgjigjet e maturantëve. Por nisur nga gjithë përvojat e viteve të kaluara, gjithmonë ka rezultuar se në test aq pyetje sa ne kemi llogaritur, aq kanë dalë të nivelit të lartë të vështirësisë. Kjo nisur nga përvoja e hartuesve të testit, të cilët janë mësues me shumë vite përvojë dhe din shumë mirë se cilat janë pyetjet të cilat i takojnë nivelit të tretë të vështirësisë, që në përgjithësi janë pyetje që kërkojnë arsyetimin logjik, që kërkojnë lidhjen me nivelet të argumentuarit, pra janë vlerësim, sintezë e tjerë. Dhe këto janë në një numër të reduktuar, rreth 10 në total, si pyetje të tilla. Kjo është analiza që ne kemi bërë për momentin, por thash, analiza finale është kur ne marrim përgjigjet e maturantëve. Dhe madje mund t'ju them dhe këtë, edhe vitet e kaluara ka patur shumë pretendime të tilla dhe kur është bërë analiza në fund nuk na kanë rezultuar as pak e vërtet që ka patur më shumë pyetje të vështira se sa janë ngritur pretendimet. Gjithsesi kjo mbetet për t'u parë në fund kur të bëhet kjo lloj analize. Thënë këto, ne po kuptojmë që ju keni marrë mendimin e mësuesve për mënyrën se si do të zhvillohet testi, apo jo? Nuk është thjesht se marrim mendimin e mësuesve. Mësuesit janë pjesë e grupeve tona. Janë bashkëpunëtorët e qendrës shërbimeve arsimore të certifikuar, mësues të cilët përmbushin disa kritere shumë strikte që lidhet që me përvojën e tyre në arsimin e mesëm dhe njëkohësisht dhe certifikime, standarde të larta të arritjeve të tyre si mësues në shkollë që kanë bërë me kualifikimet e tjerë. Pra, janë mësues me shumë përvojë dhe po ja u them kanë emër goxha të mirë në rrethet arsimore. Ata janë pjesë e grupeve tona, ne punojmë me ta, janë ata të cilët edhe verifikojnë sa lidhet një pyetje me programin orientues, prandaj ja u them me bindje që nuk ka pyetje jashtë programit orientues, ose të na i thonë cilat janë këto, sepse nuk deri në këtë moment nuk di asnjë rast se të na kenë thënë kjo pyetje ka qenë jashtë programit. Sinqerisht jam edhe unë shumë kurioze për ta ditur cila është kjo pyetje që është jashtë programit. Atëherë, në fakt, ne kishim programuar që të bënim një pjesë bisedës si fillim me ju, Zysh Rezana, por ne kemi në komunikim të drejtë për drejtë edhe Kesi Spahiun, është maturante e shkollës Sami Frashëri. Kesi, mirëmbrëma. Gjatë viteve të fundit, maturantët kanë shprehur vazhdimisht indinjat në lidhje me mënyrën e hartimit së... Atëherë, Kesi, duke qenë se tani të shoh në ekran, të lutem, besoj po e ndiqe bisedën me Zysh Rezanën. Çfarë është pretenduar konkretisht, me shembuj, duke qenë që t'jemi dhe në plotësimin e njëri tjetrit, pra edhe në përgjigjet njëri tjetrit. Sa po dëgjuam që kërkohet një shembull, konkretisht, mban mend ti nga testimi, nga provimi, çfarë shembush janë dukur të vështirë? Problemi kryesor që shtrohet është fakti se kishte një numër shumë të madh të pyetjeve që ishin me fund hapur, që kërkonin subjektivitet, secili mund të argumentonte zgjedhjen e tij, por kjo është e vështirë për t'u bërë, kur kemi një numër të caktuar alternativash dhe ne jemi të detyruar të zgjedhim një prej tyre. Një nga pyetjet që si thua ka bërë më shumë bujë dhe ka sjell vëmendjen e gjithëve është pyetja e turit në varg, ku sipas mendimit tim, gjithsesili mund të arsyetojë një mënyrë të tij për përfundimin e këtij fragmenti të shkurtër. Kështu që kjo është një ndër pyetjet më kryesore që ka paraqitur këtë fakt. Gjithashtu dhe të pyetjet e teksteve letrare, kishin pyetje që kërkonin mendim më personal, tek pikpamja e programit, me që dhe zonja e përmendi, më konkretisht tek programi në lidhje me veprën e Iliadës së Homerit, neve na kërkohet, sipas programit, të vlerësojmë rëndësinë e Homerit në letërsinë e mëvonshme, të interpretojmë dhe analizojmë dhe gjykojmë për vlerat artistike të poemës Iliada. Ndërkohë në test, neve na kërkohet një pyetje në të cilën duhet të tregojmë se cili grup fjalësh na tregon se kjo poemi përket eposit homerik. Të gjitha alternativat janë shumë të ngjashme me njëra tjetrën, personalisht kjo është një ndër pyetjet më të vështira. Dhe kryesisht mbrohet me argumenta që nxënësi duhet të kenë lexuar veprën, prap mendoj se i gjithë teza nuk ishte ndërtuar me faktin se sa e ti kishte lexuar veprën, ishte thjesht subjektive çfarë ti mendoje në moment, nuk përputhej as pak me modelin. Nëse kishin plan të hartonin një test të tillë, minimumi që mund të bëhej nga organet përkatëse ishte që modeli të ishte i tillë. Neve ishim totalisht të papërgatitur. Gjithashtu, 20% me ato informacion që ne kanë dhënë dhe zyshat, 20% i takon tekstit poetik, 20% tekstit rrëfimtar. Unë i kam punuar të gjitha tezat e letërsisë që nga viti 2006,
nuk ka pasur dy tekste poetike, sidomos të kësaj vështirësie, dhe sidomos që neve ishim, si thuash, në një farë mënyrë të premtuar publikisht që tezat jo vetëm që mund të ishin me një nivel lehtësie më të ulët, por nuk mund ta prisnim që ato do të ishin më të vështira. E qartë. Zysh Rezana, komenti juaj. Atëherë, po nis nga pretendimi i fundit në lidhje me natyrën e teksteve. Atëherë, teksti i gjuhës shqipe dhe letërsisë është ndarë në dy pjesë. 30 pikët e para i takojnë pjesës së gjuhës shqipe dhe 30 pikët e dyta, ose më saktë 50% e tekstit, i takojnë letërsisë. Letërsia bazohet në dy fragmente, ose dy nën pjesë, le të themi, të cilat takojnë dy gjinive të ndryshme. Njëra gjini është epike dhe njëra gjini është lirike. Mund të binte ndoshta edhe gjinia dramatike. Pra, ne kemi respektuar një nga rregullat e programit orientues që thotë në test duhet të bien dy gjini të ndryshme. Dhe njëra është epike, eposi është hyn tek gjinia epike, dhe pjesa tjetër është gjini lirike, që është poezia e Lazgush për Adecit. Në lidhje me, dhe sigurisht se cila prej tyre ka një peshë të barabartë, 15 pikë njëra dhe 15 pikë tjetra. Nëse cilën nga pjesët ka një logjik të tillë të ndërtimit, ka një grup pyetjesh të cilat lidhen me të kuptuarit. Dhe pyetja që ka të bëjë me grupin e fjalëve, ka të bëjë pikërisht me të kuptuarit të tekstit. Dhe janë fjalë që janë marrë vetëm nga fragmenti, nuk janë marrë nga vepra. Të gjitha alternativat, në të katër alternativat, të gjitha grupet e fjalëve janë nga ai fragment, nuk janë fjalë të shkëputura nga vepra. Dhe pikërisht, një grupi atyre fjalëve i takojnë leksikut, ose pikërisht ati fjalori që është specifik për periudhën kur është hartuar, ose që i bëjnë njëon asaj periudhe. Kjo sigurisht ka të bëj edhe me sa e ke kuptuar thelbin e kësaj pyetje dhe të kuptosh që në një periudhë të saktuar leksiku i takon asaj periudhe, se si thuash jep ngjyrimin asaj periudhe. Por ja u them me bindje, asnjë nga fjalët nuk janë marrë nga vepra, por nga fragmenti që ato kanë patur në test. Në lidhje me pretendimin tjetër që ka të bëjë me pyetjen, që është vetëm një pyetje, me vazhdimin e stilit që ka të bëjë me fragmentin e dhënë, vetëm një pyetje është, një nga alternativat lidhet me fragmentin, sepse është fiks në logjikën e fragmentit. Dua të bëjmë dije që tekstet të ndryshme kanë natyra të ndryshme. Teksti argumentues ka një strukturë të veçantë. Teksti rrëfimtar ka një strukturë të veçantë. Tre nga alternativat nuk i takojnë kësaj strukture dhe vetëm njëra është fiks në natyrën e stilit që ka fragmenti. Është pyetje thjesht e nivelit të dytë, nuk është pyetje e nivelit të tretë të vështirësisë. Nëse e shikon me kujdes kërkesën, natyrën e kërkesës, logjikën e saj, pyetjen e zgjidh pas një lloj vështirësie. Në lidhje me pretendimin tjetër që ka të bëjë me pjesën e pyetje duhet ishin si tek modeli, nuk ka pyetje paralele në gjuhë shqipe dhe në letërsi. Tani, dy fragmentet që kanë rënë në pjesën e letërsisë janë njësoj si që janë dy fragmentet në model. Madje është Lazgushi në të dyja. Ka 15 pyetje për Lazgushin tek modeli dhe ka 15 pyetje tek Kamyja, por ndërkohë nuk është më Kamyja, se s'mund t'japi më Kamyn, por kemi dhënë veprën e Homerit. Ndërkohë, tek pjesa e gjuhës shqipe, një pjesë e madhe e testit të gjuhës shqipe është identik me modelin, pra kanë patur një fragment me problemet gjuhësore, të sintaksës dhe të drejtshkrimit, identike si që ka qenë tek modeli. Kanë pyetje të gramatikës, pra njohuri për gjuhën, që lidhen me elementet të tilla si që janë morfologji dhe sintaks, apo drejtshkrim, dhe janë identike si tek modeli. Duke qenë se e përmendi... E vetë ndryshim me modelin është që nuk kanë pat... Duhet i drejtojmë të kërkojnë ndjes për ndërprerjen Zysh Rezana. Kesi, duke qenë se soli shembullin e Lazgushit,
ne kemi mësuar nga studentët që dolën, nga maturantët që dolën protest sot, përse është krijuar kjo situatë me veprën e Lazgushit? Personalisht, mua mu duke qenë se duke folur në aspektin Është kaq e vështirë? Është e vështirë. Neve marrim dhe opinionin e mësuesve që na kanë situar janë udhërrëfyesët tona për gjatë gjithë kësaj rrugës drejt provimeve të maturës. Veprat e Lazgush për Adecit janë veprat më të vështira që neve studiojmë për provimet të maturës, kështu që sigurisht që polemikat më të mëdha i sillte ajo. Gjithsesi unë mendoj se problemi më i madh nuk është me pjesët letrare, problemi më i madh shtrohet me pjesën e gjuhës. Prap nuk jam dakord me faktin që ne ishim aq të papërgatitur se si ishte testi, se si ishte modeli. Unë nuk e kisha parashikuar, sigurisht, nuk po diskutoj pjesën a ishte në program, nuk e kuptoj pse kishte aq shumë pyetje në lidhje me reklamat, ato personalisht mua më duken sërish pyetje që kërkojnë subjektivitet. Në park luajnë fëmijë, kjo tregon që ka shumë aktivitete në park apo tregon që fëmijët duhet të shkojnë në park? Këto janë pyetje që neve bazohemi duke parë dhe tezat e kaluar, ne duhet bazohemi diku. E qartë, Kesi. Atëherë, Zysh Rezana, një koment se duhet t'ju vë bashk në vijim të asaj se çfarë po artikuloni edhe Kesi edhe ju. Atëherë, duhet t'ju bëj diçka me dije. Në pyetjet me alternativa, në fakt është një nga elementet më delikate të këtyre pyetjeve dhe unë e mirë kuptoj në këtë moment maturantët, është e vërtetë që alternativat mund të jenë pranë. Por, diferenca midis një maturanti që e kap iden me atë i cili nuk e kap, sigurisht do të thotë që njëri nga maturantët e zotron kompetencën dhe tjetri jo. Duhet keni një gjë parasysh që në testet e gjuhës shqipe dhe të letërsisë ne nuk kontrollojmë thjesht njohuri të cilat mësohen në mënyrë identike nga libri, por mënyrën se si i përdorim, pra është kompetenca. Për këto duhet jemi shumë të qartë. Pra mënyra se si përdorim këto njohuri në situata të jetës së përditshme. Tani, nëse maturantët nuk lexojnë me shumë kujdes kërkesën, sepse i gjithë thelbi është tek kërkesa. Detajet janë tek kërkesa. Patjetër që alternativat do të jenë pranë njëra tjetrës. Në pyetjet me alternativat duhet të jenë të paktën 2 prej tyre, sigurisht në varësi të nivelit të vështirësisë duhet jenë pranë njëra tjetrës. Nëse pyetja zgjidhet menjëherë nga të gjithë maturantët, i bie që ajo të jetë nivelit të parë. Por nëse një pyetje ne duam që të zgjidhet nga 50% e maturantëve, patjetër 2 prej alternativave do të jenë shumë pranë njëra tjetrës. Në të kundërt ne nuk bëjmë dot diferencën. Në pyetjet e nivelit të tretë duhet jenë 3 alternativa për shumë pranë njëra tjetrës, pikërisht për të zgjidhur nga 20% ose edhe 5% e maturantëve. Janë pyetje që do bëjnë diferencën. Në të kundërt ne do të ndalin gjithë maturantët që marrin 10. Nuk ka pyetje në cilat të gjithë maturantët marrin maksimalen, sepse aftësitë e tyre janë të ndryshme dhe këto duhet ta kuptojnë maturantët dhe mësuesit. Edhe në klasë ka nxënës të cilët marrin nota maksimale, sikur ka nxënës që marrin nota të nivelit mesatar dhe të ulët. Atëherë po të ishte kështu të tërë dhe i marrin këto nota sepse aftësitë e tyre janë të tilla që pikërisht përshtaten me këto nota. Nëse të tërë do t'i zgjidhnin, do ishin shumë të lumtur, do kishin maturant të gjitha 10, por vetë maturantët thonë që nuk ka mundësi që një nxënës i nivelit mesatar të zgjidhi pyetjet e nivelit të lartë. Pikërisht të bën testi. Një nxënës i 8-s dhe po e saktësoj këtë, do të shkojë deri në 40 pikë të testit. Nxënësi i 10-s do të fillojë nga 50 pikë, do marri 52. Pra nxënës që merr 50 pikë nuk është njësoj me atë që merr 58 pikë, pavarësisht se të dy nxënësit janë me 10. Ai që merr 58 dhe 60 pikë është një nxënës që i kap të gjitha këto diferenca. Edhe dallimin midis alternativave shumë të afërta. Është detyra jonë që të bëjmë alternativa të tilla për të diferencuar nxënësit e niveleve shumë të larta dhe që në Shqipëri duhet jetë diku te 4 deri në 5%. Vjen logjike të shpjegimit tuaj, Zysh Rezana, unë e kapa. Dua t'i drejtohem Kesi, a kemi një shpjegim se edhe ti dhe unë po ndishnim Zyshën? Dëgjoj, më fal të them një gjë, nuk mundet, më fal të them një sekond, ju them diçka. Nuk mundet 32.000 maturant të marrin 8, 9 dhe 10. Jo, nëse ata realisht janë të 8-s, 9-s dhe 10-s, po, do t'i marrin. Por nëse janë të niveleve, nga niveli i ulët, po themi 5 deri tek 10, testi duhet të zbuloj pikërisht nivelet që i takojnë këtyre maturantëve. Kjo është detyra e një testi. Kesi, a kemi një shpjegim duke qenë se po e ndiqnim
Zyshëm pra, jo çdo zgjidhje vjen në mënyrë matematikore, pra duhet vjet edhe pjesa e logjikës, edhe intuita apo kreativiteti në punë. Mund t'i japim këtë shpjegim duke unë dua të specifikoj faktin që zakonisht janë këto paragjykimet ndaj brezit tonë, jemi konsideruar vazhdimisht si brez për tac. Dua të them se nxënësit që ishin sot në protest, një pjesë e mirë prej tyre unë i njoh, janë nxënës së shkollës time, ishin nxënës me nivel. Jo të gjithë në Shqipëri, si thua, nuk e meritojmë notat që kemi. Unë personalisht kam mesatare 10.0, unë synoj të kap mjekësinë. Mua Fakulteti i mjekësisë më penalizohet përveç faktin që këto pyetje, sipas mendimit tim, sipas tezave që kam kryer, janë më të vështira se ç'duhet të ishin. Dhe këtë nuk e them vetëm unë. Kur këtë e thon një numër i gjerë nxënësish, atëherë pse do ta kemi problemin ne, ndoshta e ka teza. Do sjell konkretisht diçka që mua më ka bërë shumë përshtypje. Është pyetja cili variant përmban një emër të dygjinishëm. Tek alternativa, Schulz vë në dukje se media sociale kanë nxjerrë në dritë shumë vende më pak të njohur. Neve në librin e gjuhës shqipe jemi mësuar se emri vende është emër i dygjinishëm. Vend vendi, një vend disa vende. Te kjo tezë, vende si emër i dygjinishëm do të shoqërohet me një mbiemër që do të kishte marrë gjininë femërore. Këtu ka mbetur me gjininë mashkullore në shumës. Unë e kam parë këtë pyetje, kam menduar me vete, ç'është kjo? Çfarë supozohet të zgjell unë nga këto? Nuk e kuptoj, a ishte pyetje me shkas, e kanë vënë vetë, a ishte thjesht një kalim, kanë bërë dhe një kalim tjetër, të një nga pyetjet, tek fragmenti me Sarandën, na kërkohet. Për te nuk duhet të paragjykoj asnjë nga shembujt që ti me të drejtën tënde po sjell këtu, por unë Zyshrezanës dua të drejtoj pyetjen, mënyra se si sot një nxënës do të shkojë në universitet nuk është më provimi, ndaj dhe notat e marra, se është dhe shqetësim që ngriti në nisjet fjalës saj Kesi. Pra, notat e marra në këto teste janë shumë të rëndësishme, këtë e dim të gjithë. Ndoshta mund të jetë kjo një nga arsyet e kësaj protestet nxënësve, e them këtë edhe për të hapur ndoshta një debat që mbase mund të mos marrë përgjigje këtu dhe sot, por a është kjo mënyra më e mirë për të siguruar shkollën e lartë? Atëherë, nxënësit patjetër që ata që janë shumë të mirë dhe preferojnë deg të cilat janë mjaft konkurruese, siç është mjekësia, do të konkurrojnë me njëri tjetrin në bazë arritjeve që kanë marrë në të 3 vitet e shkollës së mesme, plus maturën shtetërore bazuar në kriteret që kanë vendosur universitetet. Bëjmë dije që testi është një për të gjithë. Niveli i vështirësisë është një për të gjithë. Pra ata konkurrojnë me njëri tjetrin me të njëjtin test. Nuk është se një grup konkurron me një test më të thjeshtë apo një grup konkurron me një test më të vështirë. Pra ata janë të vendosur të gjithë në pozita të barabarta. Kështu që në këtë moment, nëse po e marrim të mirëqen, edhe pse unë nuk e pranoj, që testi pas ka qenë përtej nivelit të lejuar të vështirësisë, por thash kjo mbetet për të verifikuar kur ne të marrim rezultatet, sepse edhe vitet e kaluara kanë qenë këto pretendime, ndërkohë që kemi patur nxënës që kanë marrë pikë shumë të larta në test, për kundrejt paragjykimeve që ka patur, por gjithsesi, nëse pas ka qenë, po e marrim hipotetikisht, që testi është më i vështirë se sa duhet, nëse po themi ata marrin 8 ose 9 të gjithë, sërish do të konkurrojnë me njëri tjetrin me të njëjtat pikë dhe me të njëjtën notë. Kështu që nuk ka arsye pse këta maturantë të shqetësohen në këtë pikë. Por thash, të presim rezultatet e testit dhe të shikojmë se si realisht ata kanë dalë. Se mbase shqetësimi i Kesit nuk qëndron, ajo mund të marrë notë jashtëzakonisht shumë të lartë dhe unë ja uroj me gjithë zemër, dhe në fund të thotë nuk ishte ashtu sikurse e mendova. Prandaj po them shumë herët që ata ta paragjykojnë procesin në këtë stad, le të presim të mbyllet testimi. Procesi i vlerësimit. Gjithë procesi i vlerësimit. Yes. Kesi, krahas maturantëve, a kishte sot një shtys apo një nxitje i referohen protestës, pra nga mësuesit në këtë lloj proteste ndaj testit sot? Po, neve jemi konsultuar vazhdimisht me mësuesit për përmbajtjen e testit. Është shumë e lehtë, mund thjesht kërkohet në internet, kanë dalë edhe pedagog të Universitetit të Tiranës, duke shqyrtuar radhë më radhë pyetjet të cilat shfaqeshin problematike. Neve tek mësuesit do bazohemi gjithsesi. Neve pas pyetjeve, pas konsultimeve që kemi bërë me to, kemi konfirmimin e plot që pyetjet ishin të vështira.
pyetjet ishin me hamendësim dhe tek fakti që ne do konkurrojmë me njëri tjetrin tek e fundit, të vjen keq pasi kjo formë korrigjimi, si thua, penalizon një nxënës që është shumë i mirë dhe mund të favorizoj një nxënës që ka nivel më të ulët, sepse ai e hamendësoi ashtu në moment, mund të mos ta ketë, si thua, organizuar mendimin as pak në formë logjike, mund ta ketë marrë tek dikush tjetër. Un kam tezën me vete që do thotë se prap janë bërë foto në provim, prap është shfrytzuar ky fakti që dikush mund të ketë pyetur diku, del më mirë se një tjetër që është përpjekur më shumë. Thjesht që të kuptohet më mirë në pikpamjen e një maturanti, ne përgatitemi për provimet e maturës, të vjen keq kur përgatitja jote nuk hyn as pak në punë në bërjen e tezës. Njohuritë që kontrolloheshin ishin më së shumti periferike se themelore, nuk e ndroi mendimin mbi pyetjet e gjuhës, se si vëmendja jonë ndryshoi nga një pyetje një tjetrën, sepse në çdo pyetje ne kishim nga një paragraf të ndryshëm, ajo shumë e vështirë, koha nuk dilte, pasi pyetjet kërkonin analizë. Sipas mendimit tim, ato nuk ishte ndjekur niveli vështirësisë sipas përqindjeve. Ato kërkonin analizë. E qartë. Zysh Rezana, nuk dim ta themi në të shmas ka qenë, por po mësojmë që pas ka pasur një shtysë edhe nga mësuesit, protesta ndaj testit e ditës sotme e maturantëve. Ka një nivel pa kënaqësie, si mund ta komentojmë? Nuk di të them për mësuesët, sepse të gjithë mësuesët që njoh dhe nuk njoh pak mësues, njoh pafund në të tërë Shqipërinë. Mësues të cilët janë një pjesë e madhe e tyre edhe pjesë e proceseve që ne kemi si qendra shërbimeve arsimore, janë korrigjues në maturën shtetërore, janë mbi 400 në tërë Shqipërinë, në Shkodër, në Korçë, në Fier, Vlorë, në Fushkruj, në Durrës, në Elbasan. Asnjë prej tyre nuk ka kontaktuar me ne, asnjëri. Deri në këtë moment, unë nuk kam asnjë telefonat, qofte edhe nga njëri prej tyre që të thotë, sepse njihem shumë mirë me ta, janë pjesë e trajnimeve tona, kanë ardhur në zyrat e qendrës shërbimeve arsimore vazhdimisht për informacione, kur kemi patur elemente për të ndarë me ta, dhe asnjëri prej tyre nuk ka marrë në asnjë rast kontaktin me specialistët apo me mua personalisht, edhe pse e ka numrin tim dhe mund të kontaktojnë në çdo moment. Nuk më shprehur, dhe kjo më bën pak çuditje, me sinqert, që pse asnjëri prej tyre, nëse vërtet e kanë këtë shqetësim, nuk kontakton me ne. Çfarë i pengon? Nuk di ta them këtë. Do ishte diçka vërtet shumë e mirë që të ndaj ky shqetësim me qeshan. Qeshaja nuk është një ishull i izoluar, është një institucion që ka vite që punon, është nga hartuesit e parë të testeve me standarde në Shqipëri që në 2003-shin, dhe specialistët janë me një përvojë të jashtëzakonshme, kanë trajnuar pafund në Shqipëri mbi mënyra se si ndërtohen testet, dhe prandaj po them, fryma jonë e bashkëpunimit kanë qenë e jashtëzakonshme me të tërë mësuesit, dhe më vjen pak çudi që gjejnë rrjetet sociale për të shfaqur këto shqetësime dhe nuk i adresojnë institucionet. Është shumë normale të vinë dhe të kontaktojnë dhe të thonë, faj maturantëve që nuk kanë qenë të përgatitur, Zysha? Jo, nuk, dëgjoj më fal, është gjë më e gabuar të themi faj maturantëve. Absolutisht nuk e themi, unë të paktën personalisht të Rezant, nuk e kam thënë në asnjë moment të kërkoj fajtor të mësuesit apo të maturantët, nuk po e shikoj fare në këtë këndvështrim, do të jetë shumë e gabuar nëse i vendosen këto fjalë qendrës shërbimeve arsimore apo mua. Është një proces. Ne kemi një mënyrë të ndërtimit të testeve, duhet të ulemi bashkëtarisht edhe me mësuesit dhe të shikojmë edhe mënyrën se si i testojnë ata maturantët në shkollë, në ç'më mënyrë ata i kërkojnë ose i masin nivelet e larta të arritjeve tek nxënësit e tyre, dhe pastaj të gjejmë një rrugë të përbashkët që vërtet mënyra se si qendra e shërbimeve arsimore i teston të përcillet edhe në gjimnazet e Shqipërisë. Sepse për hir të së vërtetës unë kam parë disa teste përpara disa muajsh dhe patjetër që kam edhe unë ato kritikat e mia, i kam diskutuar me mësuesit se ku qëndronin elementet të cilat mi kanë mirëpritur, më kanë thënë edhe vazhdimisht duhet të jemi në kontakt, por ajo që më bën përshtypje është pikërisht pse në këtë moment ata gjejnë rrjetet sociale apo edhe vetëm maturantët dhe nuk shfaqen. Të shfaqen, nuk ka asnjë gjë të keqe të ulemi dhe të diskutojmë. Por po ja u them në përgjithësi të plot, asnjëri prej tyre, edhe pse lista është jashtëzakonisht shumë e gjatë,
nuk ka ardhur të kontaktoj me specialistët në qendër shërbimeve arsimore. Kështu që Kesi, të lutem, mësueses tënde mund të kërkosh që, të po ta them shumë seriozisht të pjesë, të kontaktoj me mua, me specialistët në QSHA dhe shqetësimet që ka të vi dhe ti diskutojmë bashkarisht. Dhe pse jo, edhe ne të reflektojmë nëse diçka realisht nuk ka shkuar. Kesi mund të... Për mund zgjidhen gjërat në rrjetet sociale. Mund të quajmë një përkëdheli nga ana e maturantëve në këtë situatë, pra duke dëgjuar dhe shpjegimet që po na vinë? Unë sërish mendoj që kjo nuk është përkëdhelje. Nëse goditemi nga të tjerë për pikpamjen, jo nga ju personalisht, nga të tjerë, pasi zakonisht media na portretizon si jo brezi që mësion mjaftueshëm, unë sërish do të sjell probleme konkrete me tezën, tek pikpamja përgatites, neve... Kesi absolutisht jo. Neve na është mësuar, sipas çelësit, sipas teksteve të gjuhës, po flas konkretisht, sepse konkretisht duhet folur. Kesi, përmende një tekst, Kesi, të lutem, mund më dëgjosh pak? Kesi, të lutem. Ju keni si dokument zyrtar vetëm tekstin e miratuar nga Ministria e Arsimit, që është teksti i nxënësit. Çdo material tjetër që ju është futur në shkollë, nuk është i zyrtarizuar, Kesi, dhe nëse mësuesja ka përdorur, ka bërë gabim. Letërsia nuk mësohet e gatshme, interpretimet nuk mësohen të gatshme. Nxënësit i jepet çelësi se si të arsyetoj dhe të argumentoj, dhe nëse ti e ke mësuar të gatshme një interpretim, më vjen keq, por thjesht ke riprodhuar interpretimin e dikujt tjetër. Detyra e çdo mësuesi, por edhe çdo burimi tjetër, i cili mund të përdoret në mënyrë individuale nga ju në shtëpi, interneti është plot me materiale, ka shumë materiale sot që qarkullojnë kudo, i shërben vetëm një gjëje, që juve të fitoni atë që quhet mendim i pavarur, mundësia për të arsyetuar dhe për të gjykuar. Nëse ju përsërisni në mënyrë të shkëlqyer mendimin e dikujt tjetër, më vjen keq, por jeni në nivelin e riprodhimit, Kesi. Kështu që nëse ju thoni është thënë në filan libër i cili është përtej jo tekstit zyrtar, janë thjesht opinione siç mund t'i kemi edhe unë përtej detyrës time funksionale. Ato janë thjesht opinione dhe nuk janë kriteri së vërtetë, se në letërsi ne të gjithë duhet të krijojmë mendimin ton të pavarur. Mendimin ton, kjo është detyra, të krijoj njerëz të cilët, shkolla, të krijoj nxënës të cilët krijojnë mendimin e tyre, arrin të gjykojnë dhe të shprehen në çdo lloj situate. Por me mendimin e tyre, jo atë që e marrin nga libri. Nëse e merr nga libri, je në nivelin e riprodhimit. Dhe thjesht të mbajtjes mend përmendësh. Kurrikula me kompetenca dhe të gjitha tendencat sot në botë janë që jo të riprodhojmë, por të shfrytëzojmë dijet për të dhënë përgjigje situatave të jetës së përditshme. Prandaj ju mbase keni ngecur në disa nga pyetjet, sepse ato janë shmangje nga riprodhimi. Unë jam e familiarizuar me faktin që testi i gjuhës së tërësisë sigurisht kërkon shfrytëzimin e mendimit logjik. Problemi është, në vitet e kaluara në rregull, këtë vit pati një ndryshim në strukturë, është më alternativa. Mua nuk mund të më kërkohet të shprehet opinioni im në ato 4 opsione alternativash. Në program shkruhet, tregohet se si përvojat personale gjithçka ndikon te komentimi i veprës, dhe shembulli që unë do zgjidhja nuk ishte shembull mbi kuptimin logjik, ishte shembull mbi faktin se si është ndërtuar vepra. Është e mësuar sepse disa gjëra janë eksakte. Na është thënë poemat e pike, në poemat e pike, autori mban distancë për personazheve. Në një nga pyetjet thuhet qëndrimi emocional i autorit mbi personazhin. Këto janë pyetje që ty të gatrojnë gjithsesi, këtu nuk është mendimi im personal. Këtu është një pyetje teorike. Mua kjo pyetje më duket e ndërtuar gabim. Ta komentosh me jo, nuk ka asnjë gabim, Kesi, është shumë e verifikuar nga ana jon. Prandaj të thash, të lutem kontakto me mësuesit e tu, të kontaktojnë me ne dhe t'i sqarojmë mbi të gjitha detajet e testit, pa asnjë lloj meraku nga ana e qendrës së shërbimeve arsimore, pa asnjë lloj meraku, po ta them edhe një herë. Dhe kjo do t'ishte qetësi edhe për ju, edhe për mësuesit, por njëkohësisht edhe për ne që jemi ekstremisht të hapur në këtë drejtim. E qartë, besoj kjo pjesë mund ta quajmë të e ezauruar, ndërkohë u përmend dhe fjala e... Më fal, nëse Kesi...
Pra, nëse kesi e ka shqetësim, mund të vi bashkë me mësuesen e saj, po mund të vinë tek ne dhe mund t'i sqarojmë. Pa merak, fare. Atëherë, u përmend dhe pak më herët, po unë dua t'ju pyes juve, a u kopjua këtë radhë pasi duke parë që testi sipas tyre ishte i vështirë, edhe mësuesit nuk do donin që të dilte puna e tyre e dobët. Atëherë mund t'u kenë dhënë dhe mundësinë nxënësve për të kopjuar. Keni sinjalizime të tilla? Jo, nuk kam, sepse e para bëj pyetjen nga mund të kenë kopjuar, nga. Testit, edhe sikur t'i mbani librat mbi tavolinë, nuk kanë se nga kopjojnë. Tani, sepse është pikërisht pra kjo është detyra, të ndërtojmë një test mbi kompetenca dhe jo riprodhues. E qartë. Pra, nga sa thoni ju mund ketë qenë vetëm hapësira për të komunikuar me njëri tjetrin për gjetje një alternative më të saktë. Por, e kuptoj, por Casey më thotë që nuk kanë pasur kohë. Pikërisht nëse do kishin patur një orë më tepër, ata ndoshta do kishin pasur kohë të komunikonin. Por nëse Caseyt nuk i ka dalë koha për t'i shkuar, siç thot ajo vetë, deri në fund, a ka patur kohë t'u tregoj shokëve, apo t'i tregojnë shokët dhe shoqet, është një çike debatueshme kjo pikë, sepse pikërisht prandaj ne kemi qenë pak strikt te koha që të mos lejonin këtë lloj komunikimi. Prandaj po ju pyes edhe janë nga mund të kenë kopjuar dhe kush ka treguar. Casey, çfarë ndodhi sot? Kishte hapësirë për të diskutuar në lidhje me një alternativë, pra kush ishte përgjigjja e saktë që mund ta quajmë kopje në këtë rast? Ka patur hapësirë për diskutuar mbi një pjesë të madhe alternativave. Rastisi shumë rrallë që dy nxënës kishin zgjidhur të njëjtën alternativë. Unë jam e bindur që këtë test që zgjidha ditë, në qoftë se e zgjidh sot, mund ta zgjidhja ndryshe. Gjithsesi për faktin e kopjimit, desha thosha që personalisht unë jam nxënëse gjimnazit Sami Frashëri, në këtë gjimnaz nuk pati problematika të tilla, për fakti që teza është e fotografuar, ka dalë kudo, tregon se ka patur në gjimnaze tjera. Ndoshta nuk kanë komunikuar me njëri tjetrin, kanë komunikuar me një zysh, ka marrë një mendim profesional. Teza është fotografuar, kështu që e gjithë situata, e gjithë protesta u bë me faktin që neve kërkojmë që do të shihet qartësisht kur të bëhet vlerësimi, neve kërkojmë që kufiri i pikëve mes notave të ulet. Të ulet sepse këtu nuk bëhet fjalë për diçka të vogël, këtu bëhet fjalë për të ardhmen tonë. Kështu që kërkojmë rëndësinë e mjaftueshme. Mund të ulet, po e bëj edhe unë pyetjen. Atëherë ka diçka. Patjetër që ne do të shikojmë shpërndarjen e pikëve në finale, është një praktikë që ndiqet kudo, nuk e bën vetëm në Shqipëri, por edhe në vende të tjera, nuk vendosen strikte që në fillim ato që ne quajmë pragje nga njëra notë tek tjetra. Duke parë shpërndarje normale, ne do duam që të ketë një shpërndarje normale të kurbës, mbi bazën e kësaj shpërndarje normale, patjetër ne do të saktësojmë edhe se si do të jetë kufiri nga njëra notë tjetra, prandaj në këtë pikë Casey t'i sugjeroj të mos shqetësohet fare. Është diçka që ne kemi për detyrë për ta bërë dhe jo se e kërkojnë maturantët, ata bëjnë shumë që e kërkojnë, nuk ka asgjë të keqe, por është pjesë edhe e punës sonë në atë që ne quajmë përshtatshmëri të kësaj kurbe. Kështu që mos shqetësohet fare sepse do të bëjmë më të mirën për ta. Duke qenë se Casey Gjusherzana përmendi alternativat pak më herët dhe për ta shtensionuar pak situatën, një pyetje të fundit, meqense se kjo çështja asaj pjesës me turi nuk bë si refren sot edhe në protestë edhe në rrjetet sociale, tani që provimi mbaroi. Mund të na thoni cila është përgjigjja e saktë, çfarë do bënte turi? Para shumë vitesh është bërë Bodleri. Duhet shikoj tani testin, se sinqerisht nuk duhet shikoj alternativat. Janë shumë pyetje, në këtë moment nuk e mbaj mend, duhet ta shikoj. Atëherë, duke qenë se ka është po të më i lexoj alternativat, mund t'ja them. Casey, të lutem, mund të na ndihmosh me alternativat që kanë qenë. Jo, mund të them, dëgjoj, më fal, mund të them diçka? Po, ne po ju ndjekim ndërkohë. Atëherë, ka diçka. Në mjedisin e provimit kanë qenë disa variante, jo dy. Kanë qenë shumë variante të testit. Dhe në secilin variant, pozicioni i pyetjes ka ndryshuar, por ka ndryshuar dhe pozicioni i alternativave. Dhe ajo që është alternative sakte varianti A, nuk është alternative sakte varianti D. Dhe mbase kur këta kanë komunikuar me njëri tjetrin, mund të kenë bërë edhe këtë lloj gabimi, sepse kanë menduar se alternativa e saktë është filania. Prandaj unë
refuzoj të ja përgjigje në A-ja, B-ja, C-ja apo D-ja, sepse në të 4 variantet që kanë qenë në sallë, pozicionimi i alternativës së saktë ka ndryshuar. Prandaj po refuzoj, sepse mund të çorientoj maturantët. Po, provimi ka mbaruar, Zysh Erzana, ne po sjellim vetëm një shembullin që ka kesin në dispozicion. Kesin nëse do ke mundësi të na e lexosh. Mbas datës lexoni paragrafin në më poshtë. Barka filloi të rrëshiste me shpejtësi përgjatë lumit të rrëmbyer, ndërsa 4 njerëzit që ndodheshin në të bërtisnin nga euforia. Zemrat e tyre rrinin fort, ndërsa manovronin me shkatësi lopatat përmes ujrave të trazuara. Madje edhe Turi, i cili fillimisht ishte ndjer i shqetësuar në lidhje me udhëtimin me bark, e harroi frikën kur valët e akullta përplaseshin mbi të. Papritur, ai vështroi skajtën printat të një shkëmbi të dhëmbëzuar që u shfaq përpara. Cila nga fjalitë më poshtme mund të vijojë në të njëjtin stil aksionin e nisur në paragrafin e dhënë më sipër. A. Duke u përqendruar, Turi u përpoq të kujtonte procedurën e saktë për ta kthyer barkën në një pozicion të sigurt. B. Ndërkohë, uji i ftohtë i lumit vazhdoi të përplasej në anët e barkës duke e bërë qull Turin dhe shokët e tij. C. Turi e dinte që ai dhe miqtë e tij ishin të përgatitur për të dalë mba në situata të tilla. D. Turi u hodh në të djathtë për të shmangur shkëmbin dhe gati e përmbysi barkën. D-ja. Është D-ja, alternativa D. Në këtë variant testit, ju lutem, në këtë variant testi. Është varianti D, alternativa D. Po, sërish duke kuptoj çfarë arsyetimi logjik duhet kisha bërë unë. Njëherë thuhet stil aksioni. Kur përmendim stil në librat tonë gjuhës, stil e kemi orientuar vetëm me faktin. Stil në lidhje me mjetet gjyqësore. Aksioni duket sikur po flasim për diçka kinematografike, jo. Ky është një tekst rrëfimtar. Dakor. Mirë, kanë qenë 4 variante siç na tha Zysh Erzana për këtë pyetje që ka marrë shumë vëmendje në media, në rrjetet sociale dhe të gjitha. Kesi, besoj ti e bën lidhjen nëpërmjet alternativës që ke zgjedhur, apo jo? Po, unë kisha zgjedhur alternativën e gabuar. Kështu që cilën ke zgjedhur Kesi? Unë kisha zgjedhur Turi e dinte që ai dhe miqtë e tij ishin për të përgatitur për të dalë mba në situata të tilla. Pasi një fjali para fjalisë fundit, thuhet se fillimisht, një sekond të lutem, fillimisht Turi ishte ndjer i shqetësuar, por e harroi këtë. Dhe unë prandaj kisha zgjedhur këtë alternativë, sipas stilit mua stil rrëfimtar më duket, ndryshim në ligjërim nuk ka. Okej, kurse ajo alternativa D ka ndryshim në ligjërim? Asaj nuk ka. Nuk vazhdon të njëjtën logjik me shkëmbin e dhëmbëzuar. Po, të dyja janë në të njëjtën logjik, këtu shndron problemi. Diferenca te përmbajtja e alternativës D. Shiko përmbajtjen dhe detajet e alternativës D. Dhe si lidhen këto detaje me fjalinë e fundit të tekstit. Në rregull, atëherë vetëm një sekond, të risjell dhe një problem tjetër, siç risolla me fjalën vende, që jam e bindur që ishte shkruar gabim, tregon që teza nuk është ripar. Tek pyetja në lidhje me tekstin me Sarandën. Shumë shkurt sepse mund të ketë shembull. Po, shumë shkurt. Tek pyetja në lidhje me tekstin me Sarandën, teksti ka gjithsej 9 fjali, njëra nga alternativat na thon të vendosim një frazë pas fjalisë të 10. Nuk e di a është bërë me shkas për të na ngatruar. Po, nuk besoj se këto tekste ka ishtë të rëndësishme. është bërë për të eliminuar me njerë, sepse dhe dim shumë që aty janë 9 fjale. Kështu që ju duhet ta përjashtonit me njerë. Nuk e konsideroni si ndim? E qartë, unë ju falenderoj të dyjave... është letësisht e verifikueshme që janë 9 fjale. Ju falenderoj të dyjave Kesi Spahiu, maturantës që ishte në studion tonë. Të uroj suksese në vijim, në rrugtimin tënd, edhe unë ju drejtova me zysha gjatë gjithë kësaj kohe televizive që kishim në dispozicion, drejtoreshës qendrës së shërbimeve arsimore zonjës Rezana Vrapit. Falenderoj që ishe edhe përgjigjet për të sqaruar disa nga shqetësimet e maturantëve dhe besoj edhe publikut. Faleminderit juve. A2CNN siguron pamjet e ekzekutimit e Kuran Billës mbrëm në komunën e Parisit. Këtu në kryeqytet, vrasja e tipit mafioz ndodhi kur zona ishte tetë e populluar, ndërsa autorët janë larguar nga dalja më e shpejt në autostradë pa mundur të identifikohen. Pista kryesore mbetet ajo e Akmarrjes, për shkak se 40 vjeçari, i njohur edhe me emrin Herland Bilali,
ka kryer një vrasje në Angli në vitin 2006. Ky është momenti kur benci i atentatorëve i afrohet nga pas makinës së parkuar të billës te komuna Parisit. Pas ekzekutimit me automatik vrasësit u larguan duke u kthyer mbrapsht nga rruga që erdhën në drejtim të unazës së madhe. Ekzekutimi i tipit mafioz në afërsi të një qendre tregtare ndodhi në një moment kur zona kishte shumë lëvizje qytetarësh. Sipas policisë, për të shmangur dhe identifikimin nga kamerat e sigurisë si dhe largimit të shpejt nga zona, vrasësit u kthyen nga e njëjta rrugë nga e cila erdhën në daljen më të shpejt në autostradë. Hekuram Billa, sipas policisë, jetonte në fshatin Ndomje, ndërsa pas marrjes në pyetje të familjarëve të tij, ai kishte ardhur për të takuar disa miq. Tridhjetë minuta më pas, policia gjeti në fshatin 5 dhe makinën e autorëve. Pasi ekzekutuan 40 vjeçarin Hekuram Billa, atentatorët lëvizën me një automjet tip Benz ngjyrë të zezë me portobagazh, ndërsa për të humbur gjurmët ata e dogjën atë në zonën e Pezës. Policia arriti të gjejë armën e krimit, por pa asnjë gjurmë, pasi ajo është djegur së bashku me automjetin. Motivet e ekzekutimit janë ende të paqarta për hetuesit, por dyshimi kryesor mbetet hakmarrja. Kjo për shkak se 40 vjeçari i njohur dhe me emrin Herlan Bilali në Angli në vitin 2006 vrau me breshëri automatiku në një lokal për Elmarkun, ndërsa la të plagosur 3 të tjerë. Në ato kohë Billa ishte 28 vjeç, ndërsa viktima 22. Vendimi i gjykatës së Kurorës u njoh nga drejtësia shqiptare dhe përpasoi 40 vjeçari u ekstradua drejt Shqipërisë në vitin 2014 për të vuajtur dënimin me burgim të përjetshëm. Në Shqipëri Billa kërkoi një tjetër proces gjyqësor për njohjen e vendimit. Fillimisht ai u refuzua, por pas kërkesës së bërë në vitin 2017, gjykata shqiptare ja konvertoi burgimin e përjetshëm me 25 vite burg, duke u bazuar në legjislacionin shqiptar. Pasi mori këtë vendim një vit më pas, Billa bëri sërish një kërkesë në gjykatë për të u liruar me kusht, që arriti ta marrë në vitin 2018. Deri më tani policia nuk ka asnjë të dhënë për vrasësit, ndërsa automjeti dyshohet se është i vjedhur. A2 ka siguruar edhe vendimin e gjykatës së Krujës që liroi nga qelia Hekuram Billën. Ai ka bindur gjykatën për ta liruar 5 vjet para kohe me prindrit e smur, sjelljen e mirë në burg, pendesën dhe premtimin për të punësuar si korrier në një studio juridike. Sjellja e mirë në burg, pendesa për krimin, prindrit e smur, por edhe kontrata për të punësuar si korrier në një studio juridike janë argumentet e gjykatës së Krujës për lirimin nga burgu të Hekuram Billës. A2 ka siguruar një kopje të vendimit të firmosur nga gjyqtarja Enkelejda Hoxha, përmes të cilit Billa ka fituar lirinë më shumë se 5 vite para përfundimit të dënimit. Sipas gjykatës, shkaku i veçantë që i ka mundësuar lirinë e parakohshme Billës është gjendja e tij familjare. Ai ka bindur gjyqtaren Hoxha se ka 2 prindër të sumur në vështirësi ekonomike që kanë si të ardhur vetëm pensionin. Njëkohësisht, Billa ka mundur të marrë një raport pozitiv për sjellje të mirë nga burgu i Fushkrujës dhe po ashtu nga zyra e shërbimit të provës, e cila ka rekomanduar lirimin e tij nga qelia. Kundër lirimit nuk ka qenë as prokurori, i cili e ka lënë zgjidhjen e kërkesës në çmim të gjykatës. Ajo që bie në sy në vendim është fakti që burgu i Fushkrujës ka llogaritur 5 vite, 6 muaj dhe 11 ditë dënim të pakryer për Billën, ndërsa gjykata në dispozitiv 4 muaj më pak se kaq. Lirimi para kohe i Billës shton listën e personave që kanë fituar lirinë me vendime të gjyqtares Enkelejda Hoxha, e cila ende nuk ka kaluar në sitën e vettingut. Në vitin 2017, gjyqtarja Hoxha liroi nga qelia Genci Tafilin, i dënuar me 25 vite burg për vrasjen e kreut të policisë së Shkodrës Arben Zylyftari. Në të njëjtin vit, një vendim i saj i dha lirinë Ilir Pajës, i njohur me nofkën UFO për shkak të 2 arratisjeve spektakolare nga burgjet italiane. Ai vuante një dënim për plagosjen e një polici. Në janar 2020, gjyqtarja Hoxha liroi me kusht nga qelia Endri Doklen, i dënuar për jetë si një nga anëtarët e bandës së Durrësit.
vendim që nuk ishte prishur më herët as nga gjykata e lartë dhe as nga kushtetuesja. Të vonuar por pozitive, cilësoi presidenti Ilir Meta vendimin e kolegjës për të larguar Ardian Dvoranin nga gjykata e lartë. I pyetur nga gazetarët mbi përsëritjen e zgjedhjeve në bashkitë pa kryetar, Meta pohoi se nëse partitë gjenin një marrëveshje gjithëpërfshirëse, ai nuk do të bëjë pengesë. Këtë të premte Ilir Meta kishte një çështje më pak mes atyre që mban pezull me mazhorancën. Vendimi i kolegjës për të larguar Ardian Dvoranin si antar i gjykatës së lartë meritonte sipas kreut të shtetit, jo më shumë se një përshëndetje, por shigjetimet nuk i kurseu. Në vlerësimin tim është i vonuar, po sidoqoftë është pozitiv. A ishte largimi i zotit Dvorani një dhuratë për ju si një ish socialist i vjetër në 29 vjetorin e Partisë Socialiste? Faleminderit. Kjo pyetje që bët ju është si të konfirmosh që ky institucion kontrollohet nga një parti e caktuar dhe ajo bën apo shkëmben dhuratë. 4 bashki vijojnë të jenë pa udhëheqës post 30 qershorit, e megjithatë Ilir Meta nuk do të lëvizë asnjë gisht pa pasur më parë një vendim të gjykatës kushtetuese. Zgjidhja që sugjeron është një tjetër marrëveshje politike. Megjithatë, në rast se gjitha palët do të arrinin në një marrëveshje politike, gjithëpërfshirëse, dhe kjo do të mbështete edhe nga komuniteti ndërkombëtar, dhe do të ishte pa kritikueshme, nuk do të përpiqesha të besha bllokues, thjesht për arsye të këtij qëndrimi mjaft të qartë dhe mjaft parimor. Në këtë 12 qershor, socialistët festojnë 29 vjetorin e themelimit dhe konferencën e përjavshme për shtyp presidenti e mbylli me një urim për ish kolegët e partisë. Uroj të gjithë socialistëve, shpresoj të jetë edhe ditë reflektimi edhe për ata që drejtojnë sot edhe për të gjithë të tjerët. Faleminderit, mirupafshim. Gazetarët e rikthyen në podium, duke i kujtuar që në të njëjtën ditë me socialistët mbushvitet edhe kryedemokrati Basha. Kam nisur një urim edhe një shishe verë dhe shpresoj që dhe i ta kaloj gëzuar, edhe dy palët të reflektojnë dhe të na japin marrëveshje të tjera që i shërbejnë plotësimit të 15 kushteve. Faleminderit. Komiteti Teknik i Ekspertëve vendosi të shtyjë edhe me një javë nisjen e punës për shërbimin urban. Kryetaria e këtij komiteti Mira Rakacolli theksoi se nga analiza e bërë, situata është nën kontroll pavarësisht rritjes së rasteve. Rakacolli tha se nuk do të ketë rikthim të karantinës, por duhet të tregohemi të kujdesshëm. Komiteti Teknik vlerëson se situata është krejtësisht e kontrolluar. Por sa më sipër, kemi vendosur që të mos ketë kthim mbrapa në strategjinë e rihapjes. Por, për më shumë siguri, kemi vendosur që të shtyhet për të paktën një javë hapja e transportit publik si një shërbim që vlerësohet me një risk shumë të lartë në këtë situatë epidemiologjike. Duhet të ruajmë njëri tjetrin, duhet të ruajmë të moshuarit, duhet të ruajmë sidomos distancimin fizik, higjienën personale, të përdorim maskat apo barrierat mbrojtëse në fytyrë kur jemi në vendet e mbyllura dhe në ato ambiente në të cilat nuk sigurojmë dot distancimin fizik. Komisioni i Reformës Zgjedhore zhvilloi mbledhjen e parë që prej arritjes së marrëveshjes me opozitën jashtë parlamentare, por ajo u shoqërua me debate të forta, madje edhe me kërkesën për largimin e Rudina Hajdarit nga bashkëdrejtimi i komisionit. Kjo mund të jetë një ndër mbledhjet e fundit të Rudina Hajdarit në krah të Damian Gjiknurit si bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore. Opozita parlamentare i ka kërkuar Gremuz Ruçit zëvendësimin e saj me Myslim Murizi në komision. Bashkëkryetar i kësaj reforme zgjedhore në vend të zonës Rudina Hajdarit të jetë zoti Myslim Murizi. Dhe besoj që tetën tjetër do të kemi votim në seancë, siç parashikon rregullorja e kuvendit. Ndërkaq, vetë zonja Hajdari është të gabuar në shkallimin e opozitës parlamentare në marrëveshjen e arritur për kodin elektoral, që mban gjithashtu firmën e saj. Anashkallimi i opozitës parlamentare ka sjellur pra një tension të lartë dhe pikërisht jemi këtu në këtë pikë. Është një këshill të cilin ne nuk mund ta marrim dot parasysh pranë Komisionit të Reformës Zgjedhore në Parlament. Pavarësisht kërcënimit me votë opozitës në kuvend, mazhoranca thotë se nuk ndryshon marrëveshjen e dakordsuar me opozitën jashtëparlamentare. Jemi një parti që i qëndrojmë marrëveshjeve dhe ne nuk mund të bëhemi
palë në shkelje dhe marrëveshje. Megjithatë, kjo është një çështje që do shikojmë, ne do bëjmë çmos që ajo paketë të kalojë. Mbledhja e Komisionit të Reformës Zgjedhore, ku 2 bashkëkryetarët informuan pjesën tjetër të anëtarëve mbi detajet e marrëveshjes, ishte e tensionuar dhe me debate të forta. Opozita këmbgul në hapjen e listave për deputet, kërkesë e cila kërkon ndërhyrjen në kushtetutë dhe që e depozitoi zyrtarisht. Fondet publike për partitë në fushat do të dyfishohen, ndërsa financimet private mund të jenë deri në 3 herë më shumë se ato që jep shteti. Reklamat në media gjatë fushatës zgjedhore do të lejohen ndërkohë. Këto janë çështjet për të cilat negociatorët e Këshillit Politik gjetën dakordsi në mbledhjen e fundit, ndërsa drafti pritet të shkojë të hënën komisionit parlamentar. Gjetjen e mirë kuptimit e patën më të lehtë kur diskutuan për financimin e partive në fushat dhe reklamat e forcave politike në media. Grupi negociator i reformës zgjedhore ra dakord që formula e parave që do të marrin për zgjedhje të nisë nga një dyfishim i mbështetjes financiare nga buxheti i shtetit vitin e ardhshëm. Buxheti i shtetit do të dyfishojë financimet për partitë dhe tavani do të jetë në raportin 1:3, pra 3 herë më shumë se sa buxheti që do të marrin nga buxheti i shtetit, partitë do të jetë tavani për financimet private. Edhe media do të përfitojnë nga paratë e partive pasi rekomandimi i Këshillit të Evropës për të ndaluar reklamat në fushat zgjedhore u injorua me konsensus nga politika shqiptare. Të lejohen reklamat politike, pavarësisht se ka pas një rekomandim të Këshillit të Evropës, mendojmë që akoma nuk jemi në kushtet që të ndalojmë reklamat politike. Pritet ende të detajohet propozimi i Partisë Demokratike për nën komisionerin e KQZ-s. Të hënën, ekspertëve ju është lënë afanti për të bërë të gjitha ndryshimet e kërkuara në kod, në respekt të marrëveshjes zgjedhore, por demokratët thanë se puna e Këshillit Politik do të vazhdojë. Derisa të shihen plotësisht të hartuara në licitacionin zgjedhor, në kodin zgjedhor, të garancit që është rënë dakord më 5 qershor për administrimin e zgjedhjeve, pra jo vetëm administrata, por dhe garancitë e tjera, identifikimi biometrik dhe instrumentat tjera që mbrojnë votën e zgjedhjeve, sigurisht që deri në atë moment Këshilli do të punojë për të mbyllur dakordsinë e plot teknike. Bashkëkryetare e Komisionit të Reformës, Rudina Hajdari, kërkoi që marrëveshjes të shtohen edhe elementë të tjerë, si listat e hapura zgjedhore dhe numërimi elektronik në zgjedhje. Këto ishin informacionet e fundit për këtë hapësirë informative. Përpara se të ndahemi, si gjithnjë kujtoj të klikoni faqen tonë të internetit @cnn.com, do të gjeni aty të përditësuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë mirupafshim.